Mirëmbrëma të gjithë të nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në Repolitix. Këtë të mërkurë në mbrëmje do të merremi me aktualitetin politik në fakt, duke nisur me dy tema të rëndësishme. Tema e parë do të jetë ajo çfarë po ndodh me Partinë Demokratike. Janë përcaktuar 12 drejtuesit e qarqeve që do të drejtojnë fushatën e Partisë Demokratike. Për herë të parë, ndoshta mund të thuhet që nga le të themi në vitet e fundit, por për herë të parë fushata e Partisë Demokratike do të drejtohet nga Flamur Noka dhe Edi Paloka. Besoj do kemi mundësi ta diskutojmë edhe çfarë impakti mund të ketë kjo dyshje tek simpatizantët e Partisë Demokratike. Por nëse nga njëra anë Partia Demokratike ka një paqe që duket qartë në parlament me Partinë Socialiste, nga ana tjetër kërkon protesta dhe ka paralajmëruar sot protesta të fuqishme deri në krijimin e qeverisë teknike. Nuk jemi sot në kushtet për të imponuar qeveri teknike, tha Sali Berisha, por nëpërmjet protestave ne do të bëjmë të mundur këtë gjë. Ndërkohë, dyshja Noga Paloga do të thotë se Berisha tashmë po tërhiqet dal nga politika, duke qenë se nuk ka mundësi ta drejtojë fushatën, apo është një taktikë e tij. Gjithsesi do të njihen edhe me 12 drejtuesit e qarqeve, nuk ka kaluar pa polemika, sidomos për qarkun e Firit, ku është larguar Luan Baçi si drejtues i qarkut dhe ka mbritur aty si drejtues i qarkut ose është caktuar pikërisht zoti Gazmend Bardhi. Këto do të jenë temat që ne do të fokusojmë nga ana tjetër si tash në parlament. Demokratët kërkojnë krahas mandatit të Olta Gjaçkës heqjen e një tjetër mandatit të deputetit socialist Vullnet Sina. Pa humbur kohë nis me prezantimin e të ftuarve, së pari me zotin Petro Koçi, deputet i Partisë Socialiste. Mirëmbrëmje, mirë se erdhe zoti Koçi. Kënaqësi që të kam në studio. Me mua në studio është zoti Kreshnik Çollaku, deputet i Partisë Demokratike. Mirëmbrëmje, mirë se erdhe zoti. Mirëmbrëmje, faleminderit. Kolegu Leonard Karaj, analist, gazetar, mirëmbrëmje, mirë se erdhe zoti Karaj. Ndërkohë për pak çaste do të vi dhe zoti Luan Baçi, i cili siç thash ka qenë në mbledhjen e kryesisë që është mbyllur pak minuta më parë, do të mbrinë në studio dhe do të kemi mundësi të shohim dhe qëndrimin e tij në raport me atë çfarë ka ndodhur gjatë kësaj mbledhje. Por fillimisht do doja të shikonim atë që është grafika e 12 drejtuesve, 12 drejtuesve të qarqeve në Partinë Demokratike, të cilët do të drejtojnë fushatën në këto qarqe, por siç thash edhe një herë, në krye do të jetë dyshja Flamur Noka dhe Edi Paloka. Ndërkohë, kjo është lista e drejtuesve të Partisë Demokratike. Në Tiranë caktohet Belind Kılıçi. Në Durrës Oert Bylykbashi nuk ndryshon krahasuar me 4 vite më parë. Në Lezhë Agron Gjek Markaj, në Shkodër Risi shkon Luciano Boçi i cili më parë ka qenë në qarkun e Firit. Gazmend Bardhi nga qarku i Elbasanit, po ndjes në qarkun e Elbasanit. Ndërkohë Gazmend Bardhi nga qarku i Elbasanit shkon në qarkun e Firit duke spostuar pra Luan Baçin. Në Kukës Flamur Hoxha. Ndërkohë, Xhelal Mziu kthehet në Dibër, mos gaboj, Leonard më ndihmo ka qenë apo jo? Kthehet në Dibër. Ervin Saljani është risi shkon në Elbasan, Ivi Kaso risi shkon në Korçë, Eno Bozdo në Berat, Bujar Leskaj në Vlorë ka qenë deputet i Vlorës dhe është deputet i Vlorës dhe zoti Tritan Sheu nuk ka ndryshim, ka qenë në qarkun e Gjirokastrës. Ndërkohë, Leonard nëse më ndihmon pak të bëjmë pak atë analizën politike përpara se të japim fjalën protagonistëve të politikës. Nëse mund ta ndajmë mes njerëzve të Berishës dhe ish njerëzve të Bashës, çfarë ndryshime shikon në listën e 12 qarqeve? Pra, Kılıçi është njeriu i Berishës, Oert Bylykbashi i Berishës, dy cilët janë njerëzit e ish prurit e zotit Bashës, Gazmend Bardhi dhe tre. Pra, tre janë emrat që dikur ishin pjesë e grupit të Bashës. Grupit të zotit Bashës. Do të thotë dikur, po flasim 2021-2022. Po flasim pas gjatë para krizës madhe. Po. Këta të tre, pjesa tjetër është tërsisht lista e zotit Berisha. Tërsisht lista dhe që ka pasur zoti Berisha që pas ndarjes në 9 shtator të 2021-it, ku grupimi i zotit Berisha kanë qenë pikërisht këtë personat të fjalë të cilës apo i përmende, po thuese të gjithë. Nuk ka në ndryshim kushe di se çfarë thelbësor, do shta Ervin Saljani në Elbasan për logikën time mund të bëjë më mirë, duke parë qakën Elbasani si një qakë gëzhatë math në popullësi e kam fjallën, nuk e di sa pun do bëj Gazmend Bardhi në Fier, është një qark
shumë i vështirë në raport me, okay, me mirë, elektoratin që kanë. Po? Dhe Luciano Boci nuk e di tani në Shkodë, sepse nuk është se i ka lidhë diçka shumë... Po, si të duket ardhja e Këllicit në Tiranë, duke patë basurisht... Ka qënë në Tiranë, Belind Këllici, dhe ka qënë... Humbjen e ti të thellë në bashkjak dhe fundë. Ska lidhje, sepse Belind Këllici, po të marrësh kesh parasysh zgjedhjet e 2021-it, ka qënë dërë më të votuar, po mas me thënë më i votuar në Tiranë. Në Tiranë, oke. Si nga deputetet e Partisë Demokratike, po thëmë, madje shkoj 5.000 ca vota mbi atë projekt planin që pati bërë aso kohë e Partia Demokratike për se cilin nga deputet. Ka ardhur në studio dhe zotin Luan Baci, mi mërë mirë se erdhe, zotin Baci, kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit për ftesën. Në fakt e nisëm me ju sepse u fol në media që ka patur një polemik mes jush dhe jo zotin Saljani, po për shkak se zotin Saljani zuri vendin tuaj për qarkun e Fierit. Ishte Gazmet Bardhë. Gazmet Bardhë ndjes, pra u krijua një tension në këtë qendrim. Sinqerisht më vjen keq që media, si ju, si Top Channel, dhe disa media të tjera, kini një kënaqësi të madhe dhe kërkoni me pa tjetër të bëni lajm atje ku s'ka dhe si e si të krijoni konflikte të paqena. Jo, pra ndaj e bëra pyetje drejt për drejt, me qënë se ju kam këtu. E drejt për drejt, rrugës kur vija, dikush më dërgoj këtë Top Channel, kështë e thënë pavarësisht pa kënaqësive të Luan Baçit, pra ju futeni dhe në mëndjen e të gjithë neve, se qëfar mendojmë dhe qëfar nuk kemi thënë na i vini në gojë. Që do të thotë? Ju e pritet në mërë të qetë? Që do të thotë? Ju nuk nda imaginoni dotë, do me thënë, se ndoshta pozicionit kini, do me thënë, të detyrushme në thonjëza që të bëni lajmë atje ku s'ka. Muan vjen mirë që bëhet lajmë për Partinë Demokratike, absolutisht. Kështë lajmë i ditë sot, 2 me drejtusit. Pa tjetër, por më lejoni t'ju spegoj, që këto janë organizimet të brëndshme të një partije politike, si një parti, si Partia Demokratike, që partije madhe, apo Partia Socialiste, që janë punë të brëndshme të tyret, dhe ne i dim vetë se si organizojmë gjërat në momentet saktuara me ndryshimet her pas hershme, madje. Një parti politike arrinë bën kuvënd të jashtëzakonshëm, si që Partia Demokratike ka bërë dhe ka ndryshuar gjithë stafin drejtus, gjithë ekipin drejtus. Do vetë dhe në fund mos më ndërprejnë. Jo, nuk të ndërprejnë, jo, do të alërë të shpikosh. Dhe në statutin e Partisë Demokratike, pa tjetër parashikohet që kemi, madje fjalë për fjalë, ne nuk kemi drejtus politik fare, emrin drejtus politik, edhe kjo ka ngelur dhe mua më vjen keq se mediat e nxjerrin, ne kemi koordinatorët politik në statut. Kjo e kemi emërtesën, koordinator politik, që emërohen nga kryetari i partisë. Kaq ishte mbyllur kapitulli. Dhe ato mund të emërohen, se emërohen për 4 vjet. Po mund ndryshojnë edhe për 1 vit, për 2 vjet, për 3 vjet, për 4 vjet. Pak rëndësi ka kjo punë. E para, e dyta. Kjo për të bërë të qartë publikun. Organizative, pra. Po, për të bërë të qartë publikun edhe juve. Nuk mos më thoni që s'keni ndjerë keq kur ju ka hequr emrin Berisha dhe ka vënë emrin e zotit. Absolutisht, absolutisht jo. Edhe njëherë. Absolutisht jo. Bardhi. Absolutisht jo. Se kjo pasaj është pak, se nuk e beson publiku këto. Atëhere po të bëjun. Êshtë njësoj si kur, ja ta marrë shumë, si kur të vidi kusht më zëvësoj mua dhe unë të jemi knajqur. Knajsis mund të gjenjë njëri ju, kur e heqin. Nuk e dit, i këtu e ke pozicion pune që u shkesh, merë paratë. Jo, normalisht është krasimi nuk është i duhuri. Gjithmon më krasimon. Dërsa unë nuk e kam pun që u shkehem atë, po është një detyrë politike e ngarkuar nga partia, nga kryetari partisë, që absolutisht e bëj mirë dhe suksesshëm, por absolutisht nuk më ndryshon asë një gjë. Që do thotë zotë i bashkë, që ta mbyllim këtë, nuk ka asë një lojë... Nuk e mbyllë dhe ti të ta mbyllun. Po mbyllë, pra mbyllë, që të mësë merë të merë një gjë. Nuk më ndryshon mua asë një gjë, pozicioni politik për punën që bëj. Kjo është e formës prerë. Oke. Dhe absolutisht, jo pa kënaqësi që s'kam, por ma dje ndjej kënaqësi, është kënaqësi, që në ekipin drejtus të qarkut të vi kryetari grupit dhe nën kryetari partisë. Kjo është vlerësim që i bëhet qarkut Fierit. Edhe unë si antar kryesie, mua nuk më, edhe në atë që ju flisni këtu se dëgjova para se thyja që sposton Luan Baçi, nuk sposton askush mua. Vendi im është vendi im, jam deputet i qarkut Fierit, e kam treguar me votat punë dhe s'ka spostime këtu. Këtu ka ndryshime që bëhen her pas herë, janë bërë edhe më parë dhe më shpejt të koordinatorve. Unë për i qëndroj emërtimit që ne kemi në statut, për të qenë korrekt.
Se drejtues një lloj pagënaqësie nga ju me ndonjë drejtues se hapset këtu. Është folur në media sikur ju jeni shprehur vetëm me zotin Berisha i kam marrëdhënë drejt për drejta. Me ju absolutisht po, këtë ta them un jam shprehur pasi, a shiko, një gjë mund ta them. Po. Ë ka rreth 2 muaj që në fakt përflitet në media, po. Kush do jenë drejtues politik apo koordinator politik? Kjo nuk është korrekte. Dhe këtë kam thënë, nuk është korrekte që mediat marrin telefon më parë dhe thonë që nga burime të sigurta pranë Partisë Demokratike do të jenë këta drejtuesit politik. Kjo nuk është korrekte, nëse ka drejtues në përzyra që japin mediave e bëjnë fakte kryer pa kaluar në strukturën e partisë. Dhe këto janë kompetencë e kryetarit të partisë. Po kritikon median tani, si se kuptova. Urdo? Po kritikon median tani? Nuk e di pse se kuptove, unë nuk thash për mediat. Për ata që kanë folur për mediat. Për ata, okay. Në qoftë se, po në qoftë se mediat nuk thonë, mediat thonë që nga burimet tona zyrtare të sigurta të brendshme, por nuk thonë se nga kush. Pra, për mua është abuzimi mediave, ose e marrin në forma nga më të ndryshmet. Se përsëri, për shembull, kanë dështuar në ato çfarë kanë thënë. Në këtë drejtim, unë Top Channel-it i kam thënë që po, absolutisht, kur më kanë pyetur, më kapen atë tek PD-ja, dhe unë nuk mund t'i shmangem, dhe më pyetën që para disa ditësh që flitet se kështu. Unë nuk e di se çfarë flitet, se ç'mund të flitet nëpër zyra apo nëpër media. Unë di që këto janë kompetencë e kryetarit të partisë. Kur kryetari i partisë t'i bëj publike zyrtarisht, janë të mirëpritura siç janë mirëpritura sot, pa asnjë knajsie. Debat. Ju keni qenë në DNA nga vet Berisha për këtë ndryshim apo loj, nuk kishit interesuar? Pasi lloj paknajsie. Keni pasur një komunikim me Berishën për këtë gjë apo jo? Unë me Berishën kam pasur komunikim të përhershëm. Të përhershëm. Madje ta dini mirë, të përhershëm, të shpeshtë madje. Jo, nuk e vë ndyshim këtë. Për shumë probleme. Ju a komunikoj përpara se ta bëni publike sot? Për shumë probleme. Apo e morë vesh sot? Për shumë dhe për shumë probleme. Këto janë gjëra kaq të vogla që nuk kanë vlerë fare të diskutojnë. Dhe këtë doja ta sqaroja, edhe për mediat e tjera që e kërkojnë me insistim që të ndodhë diçka. Madje Top Channel kështë e thënë që iku nga mbledhja e kryesisë. Në një kohë që mbledhja e kryesisë mbaroi, madje unë kur jam ngritur, kam thënë që do ikim vemi se vajti ora 8 tek rrugica e doktorit. Unë nuk e hapa më. Madje kamerak se dhe media juaj nesër, në ndonjë nga këto gazetat e famshme do i vënë një titull bombastik aty, pastaj sqarimin apo sfjegimin e bën ndryshe. Po titullin e jep ndryshe. Okej, që ta mbyllim këtë debat. Po mirë që të mbyllim. Dua të replikojmë me zotin me zotin Baçi, por ju si gazetar dhe media ka të drejtën të më mirë si avokat sesa si gazetar, se ndihem më komod në profesionin tim. Ajo që doja, domethënë, nuk dua të ndihmoja në rastin konkret, por them dua ta sqaroj. Për mua do ishte rësi në qoftë se të gjithë koordinatorët e qaqe që kanë qenë 2021 të mos ishin më. Për mua. Sepse kjo të regon një frym pozitiviste të Partisë Demokratike apo të së cilës parti më burë, funditës. Sepse ju, gjithkush, nuk keni marrë karrigen me vete, o burë dhe merin e shpje e ktheheni. Pikërisht. Pra. Jemi të gjithë të zëvëndësueshëm, një forcë politike e cila ka energji të vazhdueshme. Për mua nuk përbën lajm fakti në qoftë se janë të njëjtit njerëz. Po që të ryshojnë, për mua është lajm pozitiv. Që nuk ndryshojnë, për mua është negativitet. Se ti nuk mund të shkosh me të njëjtët figura, të paktën ato qëndrore, në një palë zgjedhje, kur i ke humbur me këto figura ato zgjedhje. Ti ke humbur në 2021, me të njëjtët persona shkon në 2025. Çfarë po i jep ti elektoratit tënd? Që ti nuk ndryshon. Pra, unë bie dakord me juve, zoti Baçi, që thoni, nuk mund të ketë lajm se, domethënë, në fçakun e firit është zoti Bardhi. Unë do doja që ti ishte gjithandej kështu. Pikërisht pra. Okej, okay, megjithatë, po, pastaj do ja fjalën zotit Koçi, po meqense jemi te kjo, temë. Hiperbolizojmë ne këtu dhe një debat. Në rast se lajmi i keq do ishte mos kishte patur asnjë debati. Se kur flitet për njerëz, aktivitete, punë, kontribute, sigurisht ka debati, kush thotë ky, dikush thotë ai. Kështu që nuk është, më duket një lajm i sforcuar kaq shumë kjo historia që debati luan. Normal që mund të ketë debati mbledhje,
të të kësaj rëndësie. Jo, okej, okej. Nuk e shoh të erëzakonshme. Çfarë të bën përshtypje zoti Çoraku? Edhe gati nuk e shoh thelbin asaj çfarë duhet më u marr, besoj, për temën që na ka thirrur. Ja, përshtypja e parë, Tritan Sheu ka humbur 2021-shin në qarkun e Gjirokastës? Po. Po pse duhet ishte zoti Tritan? Ja, këtu. Bujar, zoti Bujar Leskaj ka humbur në 2021-shin në qarkun Vlorë, po më falni sekond, pse duhet ishte prap zoti Leskaj? Po, Blugbashi ka humbur në Durrës, pse duhet ishte? Po, nuk kanë humbur ata pra, se kanë humbur, kanë humbur ata si individ. Humbi Partia Demokratike dhe tani ka humbur Partia Demokratike, po këta kanë qenë drejtues politik aty. Ka qenë të parë të listës. Shiko. Dhe duhet mbajnë përgjegjësi për atë. Kjo është ajo që me drejt ngrë Leonard, cili është kriteri i vendosjes? Ose po të marrë thjesht lider që vendos. Ose të lutem ta mbill cilë. Ose po të marrë rastin tjetër. Gazmend Bardhi ishte në Elbasan drejtues qarku. Nga 3 deputet që ka pas Elbasani në 2017-ën, mori 6 deputet në 2021-shin. Kjo për mua është pozitive, nuk më konsiderohet si negative. Po pikërisht pra, se është meritje. Po të bëj edhe qarku i Fierit, nga 4 që mori në 2017, mori 6 në 2021. Por ama, unë nuk jam dakord me zotin Tritan, se kam personale që mos keq kuptohem. Apo me zotin Leskaj, apo qoftë me zotin Xhamal Mziu, o burr. Mezi e morën deputetin e tretë këta në 2021-shin në Dibër. Ja ku është zotria? Në përgjithësi po doj. Ku në vend ishte Xhamal Mziu aty në Dibër? Po, aqë kështu. Për një grush vota u morë deputeti i tretë në Dibër 2020. Në Dibër a tha atë që do t'ja bëjmë si aty në Elbasan. A duam, a do Partia Demokratike të vinë pushtet, o Denis, këtë duat dhjunë. Në që ose ti do t'vi... Atër, dilë të, a vjen pushtet me këtë listë? Personalisht, kër e bëja në listë të tilë, unë jam opozitare, do ngelem i tilë, po kështu jo. Nuk vjen dot. Pse? Sepse jemi të thashtë një tjetër. Akoma nuk kemi bërë katarsis midis vetes tonë, analistë të humbjes 2021-shit, të analizën e 2021-shit, jo vetëm që se bëjmë, po e qëmë në 2025-ën. A thua se nuk ka njërës Partia Demokratike të tjerë të djemë vajza, të rinjë, të reja, apo zonja të cilat mund t'jenë akoma më të denja dhe të pangarkuara politikisht, shumë e rëndësishme kjo, për drejtuar qarkun. Për mendimin tim tani, Luani ka një lloj të drejtë dhe për mbështes dhe unë. Ka një zakon të... është drejta juaj. Kur zihet me mua nuk ka drejtë. Është drejta juaj, Gjoni, është drejta juaj. Po unë e pranoj se kemi një raport me letërim mediatik të pranueshëm. Por po të krahasoj për shembull ka patur drejtuesët ndrin katastrofal të drejtuesve të rënd drejtuesve të politik të PS-s. Ministra. Nuk ju dëgjoj në asnjë studio të bëhet autopsia e plot, çfarë i the, si e tha, çysh e tha, çysh e tha. Edhe kur i bëhet, ata kanë një zakon shumë të mirë dhe unë mendoj që këtë gjë duhet të fillojmë të aplikojmë edhe ne këtej. Thonë çështjet e partisë, hajdeni brenda, merrni vesh. Nuk janë muhabete. Autopsia e një organizimi të brendshëm nuk është muhabet për të përta tjelë. Po kështë po ti prandaj i gjatë dhe a ishti majtë. Dalë me dhe pyetja që i bëra Leonardit, a ashtë kjo një listë fituse? Për më se pasit vim të ka jo njërë, marim tjetër gjë njërë për mua, për mendimin tim, se ishte, dhe me leo të them të zesh, në base prej kohë që e kam ndjekur nga media, po e ndoj jetë plotë, a i sa dha mediat, dhe fjalën e Berishës, por dhe mua më dukë për herë të parë, mas një periode gjatë kohë, Berisha një fjalë të qetë, pra dukej një parti në paqe me vetën të paktën, sepse e ndjeva të fliste në njërë realiste. Këto janë sfidat, këto janë problemet, këto janë pamundësit, këto gjë duhet bëjmë. Dhe mu duk një fjale realistet, pra ndaj reflekton në një loj paqe të paqëtuar. Dhe këtë stafet po ja lë dyshes Noka Paloka se kjo është tema. Jo, nuk mu duk. Fakti që ja la sekretari përgjithshëm dhe kryetari të Këshillit Kombëtar, që praktikisht janë dy njerëzit më të lartë në hierarkinë politike të strukturës ti. Por pse jo, dhe këtë s'po them, dhe dy njerëzit më të besuar, edhe për shkak të historiku, të afërt, të realisht besuar ti, më duket një veprim logjik. Në pamundësinë e Zotit Berisha për të qenë aktiv dhe fizikisht në përmbledhje, sigurisht latë dy njerëzit dhe në hierarki partije më të rëndësishmit, por dhe nga pamja personale besojnë më të besuarit. Çfarë mua më bëri një përshtypje, dhe këtë duhet ta thoja, përveç se të flasim për emrat, nuk e delegjitimoj bisedën, por nga rëndësia mendoj që më rëndësishme është Artha Berisha, ishte dhe besoj një lajm që unë dua publikisht ta vlerësoj si pozitive, dhe gati më jep një lloj kështu elementi entuziastë gjës. Ka qenë një debat shumë i madh, është një debat shumë i madh, edhe këto që përpiqen të ngacmoni emra, deputetët, Luani, Bardhi, tjetri, është një lloj situate e thesh dhe debati shumë i madh për çështën e listave të deputetëve.
gati-gati edhe objekcionet që patëm, një pjesë dhe atyre që janë brënda, por pse jo edhe ne që jemi këshu në këtë pozicion, mos më thuaj që... Mos më prish, biseda, nuk ta them atë ujti. U bëj një kod i tërë, ka që detajuar vetëm për çështje listave, si mos më flasim ne për listat? Janë shumë të rëndësishme listat. Po mirë, ti po më thua... Jo, dakord, po shkon për 5, jo po shkon për 5. Është bërë një debat për lista, thua se mos ka rëndësi, a është debati kryesor sot? Po vëlla, po këtë po them, kjo është kryesorja. Debati i madh që u bë për listat dhe kontestimet që pati shumica e opinionit, po doni në mënyrë të heshtur dhe shumë demokrat, për çështën e listave dhe kodit, ishte sepse u duk sikur një pjesë e burokracisë lartë të partisë, po doni edhe grupit parlamentar, u kujdesi të kishte një palë listash, një lloj kodi, dhe për këtë u aludua pasaj për marrëveshje ferë jo ferë me majorancën, për të patur një lloj kodi zgjedhor, të lejohet një lloj kodi zgjedhor me një pjesë të listave të mbyllur, të garantuar. Po pse thua u duk? Dhe po doni ashtu është. Ma ashtu është, po e them për delikatesë diplomatike. Okej, bravo. Dhe po të doni si të dhe të pavotuar dhe një palë listash që do lëvizim do lëvizim me brenda një brenda llojit për votën. Kjo sigurisht reflekton pas edhe tensionet brenda partisë në ambicjet e dikujt për të qenë në zonën e sigurt apo jo. Unë mendoj që Sali Berisha sot duke rikthyer në temë një premtim të hershëm dhe që në statutin e tyre deri themelim po sot statuti zyrtar i partisë ekziston primaret, pra për zgjedhjen e kandidatëve për deputet nga primaret, ka, në rast se i qëndrohet kësaj, në rast se shkohet drejt procesit, ka hequr këtë problem, po thua. Ka demontuar këtë problem sepse praktikisht pavarësisht pozicioneve organizative politike që mund të marrë dikush në drejtim si koordinator diku apo atje, në rast se Sali Berisha i qëndron asaj çfarë tha sot dhe aplikon primaret e ndershme brenda partisë, askush nuk ka askush nuk mund të bëjë llogari për listat sigurta apo listat rrezikuara. A ti bëj një pyetje më të vërtetë? Do të bëj kështu monolog. Dhe mendoj, kjo është një lajm i mirë. Okej. Okay. Nëse do të aplikohet, nëse do të jemi të dashojmë drejtë ndesh. Ne i pam në ajo nëse ja zgjidhet lokale, po mfal një pjesë të bazës, do të pasurisht të jeni të sigurt, një pyetje që lutem të jeni të sigurt, të jeni të sigurt, të jeni të sigurt, të jeni të sigurt, të jeni të sigurt që primaret do të zbatohen për arsye se janë në statut dhe askush nuk ka. Mbas jaro pak zoti, ja filloi të më thon. Dyllë drejtuesit e qarqeve do jenë pjesë e primareve? Për mendimin tim, po. Jo për mendimin tim, tani më thuaj se do jetë dhe loja. Dhe absolutisht do jenë. Në qoftë se dëgjuat, atëherë ju lutem, kryetari i Partisë Demokratike dy herë përsëriti sot në lidhjen që kishim me të, dy herë deputetët, kandidat për deputet do të dalin nga primaret dhe nuk përjashtoi, nuk tha që drejtuesit politik. Edhe një herë po ju them, koordinatorët politik emërohen nga kryetari i partisë, kalojnë në kryesi për të koordinuar punën dhe nuk janë njerëz të mbinatyrshëm që duhet të dalin nga primaret, të përjashtohen nga primaret dhe nga rregullat ka statuti. Askush nuk i përjashton dot. O Denis, pyetje sigurt, pyetje shumë shkurt se do flasë zoti i kodit. Pra primaret rrezon listat e mbyllura. Të kujtoj fikse mes me pyetjen. E para një kështnik lutem se Luanin e di që do më kundërshtoj direkt, po ti pak inshallah je më fleksibël këtu. A mban mend ti ti e bën ndonjëherë zgjedhje në Partinë Demokratike që s'janë kontestuar fare? Një, duro. Por në çfarë partie janë bërë zgjedhje që s'janë kontestuar? Aha, në Partinë e Kinës, të Mao Zedongut. Domethënë, po aty pastaj. Edhe çfarë them unë tani? A di se unë po flas për këtë që jemi. Që do thotë primaret janë thjesht një sepse Kreshniku foli për primare dhe unë jam fasadë zotëri se ne kemi një rast konkret në ndjesë të ndërpres. Kemi zgjedhjet lokale të 2023-shit. Të gjithë kandidatët kanë dalë me anë të primareve. Madje ka pasur aq përplasje. Madje ka pasur aq përplasje mbi disa kandidatëve për plasje kuptimin e mirë të fjalës. Po duroj një sekondë për pyetje. Tani nuk mundemi të primare. Nëse mban mend në një më thuaj ti një. Në 2023. Dhe e dyta, të lutem, do futemi gjithë në primare. Do futeni gjithë në primare. E zem, okej. Okay. E edhe dolem kjo lista. Ky fitoj, e s'fitoj. Tani, kush më thot mua se kush do jetë ajo lista e 1/3 e mbyllur nga këto primareve që do fitojnë? Në bazë të rështimit të votave i do marrin. Në bazë të renditjes, po. Si do ta bësh renditjen, më zotri? Në bazë votave. Votave, më qa. Në bazë votave të primares, më dhënë ti do bësh. Në më ata që janë parë dhe marrin shumë vota, ata duhet jenë listë mbyllur. Po, po atë pse duhet marrin shumë vota ata? Ka një lloj sensi kjo. Po çfarë fleto? Ai e kupton se çfarë po flet apo jo? Jo, dakor. Ai kurse janë asjellsa do të ishte më logjike. Ky zotria që është shumë i zoti për të marrë vota, ky duhet të jetë listën e hapur.
Mimo varet nga këtë vështrime jo pastaj. Është çështë taktike më. A taktike? Pastaj ato ato na e lënin dorë ti bëjnë ne si strukturë, kryesia, mos na i vendosni ju në studio, se ju po na bëni domethënë do na i bëni do na futesh edhe Petro do na futesh të organizojë Partinë Demokratike tani. Un kam Petro të flas për Partinë Socialiste. Ja një vlerësim për ju të tre se dolët nga lista si ndër deputetët që keni më aktiv në parlament. Jo, s'mund ta thot, po duhet ta thot. Për shembull, pse lvizi ta mbajnë Elbasanin? Nuk e di se kanë parë. Zoti Kosta, Zoti Çollaku dhe ju jeni nuk ja bëni këta autoblativët në parlament. Po e nis nga kjo e fundit. Do bëjmë diferencime, më vjen mirë. Që po e nis nga kjo e fundit sepse pak a shumë po themi vendimarrjet në partitë politike janë nga pikpamja e strukturës dhe teknikës janë një lloj. Janë njësoj. Edhe tek ju kryetarët. Por un mendoj se listë e hapur apo e mbyllur është një çështje taktike e partisë politike. Nuk është çështje e renditjes votave. Dhe aty jam dakord me gazetarin, sepse ty do të duhet që të bësh një lojë të kombinuar. Pra, te lista e mbyllur sigurisht kesh figura që, po themi, garantojnë vazhdimin e politikës, përfaqësimit, imazhit Partisë Demokratike, në rastin konkret kur bëhet fjalë për këtë parti. Nga ana tjetër të duhen tek pjesa e hapur, pra te pjesa që lufton për vota, kuaj të fuqishëm politik. Kështu që kjo është një çështje që do kërkoj kombinim dhe jo thjesht numër votash. Lidhur me listën e koordinatorëve që unë mendoj që pavarësisht se ata janë kundërshtar tuaj politikë, statut, jo, pavarësisht se në statut janë, po themi, natyrë organizative ose detyrë organizative, praktikisht kanë, po themi, rolin e një lideri politik. Po. Dhe gjykoj që nëse kjo 12-çe rrëzohet në një organizim primaresh, i bie që rrëzohet platforma që propozon Sali Berisha. Kështu që është një gjë shumë, domethënë, me ka ato pikat e veta. Teorikisht është e mundshme. Të me shumë pikë pyetje etj etj. Kush e ndalon? Tani rasti ka është vota. Tani të filloj aty ku doja ta nisa bisedën, por e kapa te ky element i fundit teknik. Tani po të shikosh listën 1 dhe sidomos faktin që kjo është një parti që drejtohet nga Sali Berisha. Po. Në vetvete, mesazhi që jepet popullit ky është kthim mbrapa. Domethënë, sigurisht që këtu nuk ka parti që janë parti me ëngjëj vetëm. Ka parti, të gjitha kanë problemet e tyre, ndash të mëdha, ndash të vogla. Por ajo që është e qartë tek Partia Demokratike është kthimi mbrapa. Domethënë, e ju e keni vetëm përpara kthimi mbrapa. Ju e keni vetëm përpara në fakt. Jo ecja drejt ndryshimit, drejt përparimit, pra drejt të res, imazhi të ri, teknologji e re, fytyrë e re, absolutisht jo. Kështu që, po të shikosh edhe 12-çën aty, në përgjithësi janë skifter. Asnjë nuk është i panjohur, ëh. Jo, nuk është puna se janë në sensin që të gjithë kanë qenë në garat e mëparshme. Jo, në përgjithësi është zgjedhur Ivi Kasës dhe zgjedhur një skuadër skifterësh për Sali Berishën, pavarësisht ndonjë emri që duhet aty për garnitur, për të shmuar që kjo parti po bashkohet etj etj. Domthonë kjo është analiza ime dhe po kjo nuk pritet të ishte ndryshe, Petro. Kjo si e shikoni faktin që Berisha i ka lënë stafetën zotit Nokës dhe zotit Paloka? Shiko, ai kjo është për shkak se zbëndot fushat apo është një lloj stafete dal nga dal për dorëzuar partinë? Jo, që ai do vinte dikë që po do bënte, po themi, udhëheqjen praktike të fushat, se udhëheqjen politike prapë do e bëjë nga në mënyrë virtuale, në mënyrë digitale, po që të bëju udhëheqjen praktike, më kujtohet mua fushata e referendumit për kushtetutën në 94. Dhe më thanë, e udhëheqi i Servet Pullumbi, sepse Fatos Nana ishe në Burg. Kështu që pa dyshimi duhet një figurë, mendoj, një figurë e cila, si me thanë... Kush është sot, si pas jush, figura që ka zgjedhur Berisha? Zgjedhjet që ka bërë janë... Njerëzit e ti? Janë ajo që thash fillim, është kthimi mbrapa. Do të thonë, nuk ka zgjedhur. Kjo ju favorizon në betejë? Patyshim. Në kundërshtimin tuaj, pse? Patyshim, edhe unë e kam thënë edhe sot, kam qenë në televizion. Ta merak vetëm Berishën kanë, mos dal Berisha, pastaj. Që po i do dal Berisha, Petro. Në realizimin e objektivat, Petro do dal Berisha. Sigurisht që ndim. Kush do nxjerr Berishën? Po do dal Berisha. Ne do nxjerr demokratët do nxjerrin. Është një opozitë që ndihmon realizimin e objektivave elektorale të Partisë Socialiste, por kjo s'do të thotë që ne duhet flëmgjumet mos punojmë. Kështu që ne kemi një makineri
organizative, elektorale të fuqishme, pa dyshim që dominon në raport me çdo lloj tjetër, me çdo parti tjetër politike. Nuk keni shtetin, s'keni shtetin me vete. Ne, ndash në opozit, ndash në pushtet, kjo makineri është e fuqishme për... Jo, s'është e vërtet, jo, në opozitën është një pari. Një makineri e stërvitur që nga në rëve njëshë. Ka një rënje, zotikot, që është një sondajsur i zalonjës që ka një rënje. Problemi është kjo që ne... Kjo makineri nuk është më 800 voda. Këtë tradit, këtë energji të garantuar, duke e shoqëruar me risi organizative, imazhi, fytyrash të reja, pa dyshim. Kështu që besoj këtë do e shifni dhe në mbledhin që do pasoj të dielën. Keni dhe ju këtë formullë me 12 drejtues dhe ju besoj, të djelë. Ata që janë drejtues politik. Janë zgjedhur ata që ka PS-së? Bile, drejtues i politik i qarku është kryetar, është kryetar i partisë në nivel qarku, automatikisht. Është, po themi, funksion organizatorë. E keni ju të organizuar ashtu, ne nuk kemi kryetar partije në rang qarku. Pra është detyrë politike dhe natyrisht organizative. Jo, pozitive është që pak të në dy partitë më dha tashmë po hynë fushatë, me mënyrat e tyre, por nuk kemi më atë kush do shpëdoja me vull, pa vull, tashmë. Ka dhe një element e u ahoqë ma të knajsi. U ahoqë ma të knajsi. Se kishim ne të knajsi, bilës. Në fushatë ka nërë të gjithë prej kosh, në më dhe në i farë mënyre, këshu që me kalimin e kodit në kuvënd, kuptohet që gjërat bënë edhe pak më të qarta dhe instrumentat, mekanizmat që vijen në lëvizje në përputhje me kodin. Me që përmëndet të djelen, do zhidhet kryesia dhe do përcaktuar dhe sekretariate. Po 12 drejtuesit janë përcaktuar, me sa di unë. Ju i keni përcaktuar, apo do jenë... Aktualisht janë përcaktuar, por... Mund të ndryshojnë. Në momentin që në flasim, ne kemi dy institucione, kryetarën e partisë dhe asamblenë. Okej. Asambleja është zgjedhur, por, si me thënë, nuk është konstituar. Po. Pra, ajo konstituat dhe zgjedh leadershipin e ri, që është kryesia dhe sekretariat. Okej, dhe pastaj... Dhe sekretariati. Pa dyshim, ata që janë në detyr, por nuk kanë mandat të ri. Kështu që është asambleja që jep mandatin... Në pak, fjallë e rinve lija nuk do jetë më pas ditës djelë. Nuk do jetë më drejtu si qarë. Po, këtë për të thotë bëdo. Po, nuk e dimë, sot rama... Po, ti mos e mbroqin fjallin e para, po, po, lere, lere, ti dhe pikë nuk. Se e ke ka që me rakë. Jo, do a bëj një pyetje personale për ju të dy. Me që më përmëndët primare. Ju do ishet të gatshëm të bërnit primare me Zotin Gjelal Mziu, Zotin Qolaku dhe ju, Zotin... Shiko, ajo që bie në sy... Ata... Ajo, Denis... Ju, do ishit, ja, vetëm këtë dhe ju, Zotin Mbardës... Ajo që bie në sy... Për gjithë Petro për mua... Dhe tek përcaktimi i atyre që do drejtojnë fushat, është që... Zotin Berisha duket që disa njerëzve nuk ua ka besën. Që janë? Ua ka nevojnë, si që është në parlament, ku ka përcaktuar Zotin Bardhi, kryetar grupi, por... Në parti ka lënë dy... Njerëzit më të rëndësishë. Ata kanë dy pozicionë. Po unë mendoj që kjo është një filozofi e së kaluar, është shumë e prapambetur. Ska më ka lënë dy njerëz besnikë. Është sekretari për gjithëshëm dhe kryetari i këshillit kombëtar. Janë njerëz politik, nuk janë njerëz besnikë. Që gjëja më e mirë, më e mençur. O, zotë i këtëro, për përsonë la, nuk t'i apim mëndje, po deshën, e kurse të themi në gjurë për dënë e tjera. Mirë moj, po e ka më kollaj për t'ju dhe një uve më. Zotë i këtë që është... E ka më kollaj. Po, morëm qëllat të shkuarë, t'i ka më të vjetër, që t'i ka më shumë. Shiko, zotë i Rama nuk e ka propozuar Blendi Klosin si sekretar për gjithë me ide që kështë më besniku im. Po, zotë i Rama s'ka njëri ati është vetë zotë i Rama e dhe zotë i Rama. Jo, jo, e ka menduar si njëri unë që bashkon, po themi traditën në partijin socialisë dhe risit. E kuptoha, zotë i Qëllaku. Prandaj, jo, them këtu që do të duhej që pa tjetër të vinde një figur, me ndoj unë që drejton dhe fushat, i cili... Ti ishte një figurere. Mos ishte thjesht besniku i ti, po ti ishte... Të mirë nëjë nga juve më mirë. Kush mund ti ishte Leonardo të figurere? A, të më thënë, janë dy... Janë këta të dy dhe tjerë... Po ma tua ma, kja i zëtizit e kur? Kja, Jorida dhe Baku ka zmet Bardhi. Do të ishin si pas... Në vend të flamur në flamur në vëzë. Oke. Krishni, këtë lutëm, do bësh primare me Gjelal Mziu, kjo është pyetja. Absolutisht me gjithë. Oke. Je i gatshëm da. Absolutisht. Që do thotë je futur në... Unë shpresoj se s'ka... Nuk je më pjesë e ndasive në PD, je pjesë e mirëfirë dhe... E spjegoj pozicionin ti më pas. Për dojë të toja këtë gjë, në parim, unë jam dhe këtë po uroj, që të mbahet premtimi, shumë i rëndësishëm, dhe të reorganizohen primaret.
Lista e kandidatëve është premtuar dhe duhet dalë nga primaret. Kjo shmang këtë lojën e vogël politike, po doni edhe brenda llojit, për lista, për skema, për goditje pasqyrimi, ndodhin çdo parti. Primaret është një gjë që e rrëzon këtë histori, listat e mbyllura, skemat i rrëzon. Çfarë tha Berisha sot është premtuese. Në rast se e mban, ka për të një mushkëri shumë e madhe elektorale për Partinë Demokratike. Një të duhet ta theksoja këtë. Po diskutojmë listën, edhe sigurisht më kuptoni, më kuptoni. Se pjesë e dytë do flasim për betejën e Lipalit. Ne etik s'mund komentoj me emra, i njoh të gjithë, i kam kolega apo ish kolegë të gjithë, por do të vini re diçka edhe këtu. Në 12 emra, që themi është struktura organizative më kryesore në këtë moment, 5 nga të cilët, 5 apo 6, i bie edhe 40%, mos se ne me matematikën s'është kemi një traditë mirë si fakt. 5 prej të cilëve. Nuk kanë qenë. E pyetën në fakt bashkë, më kanë sa deputet kemi në parlament, kemi shumë. Jo dakord thua, po me që e bëre batun ta çojë unë batun. Na mirë se jam qazim. Okej, vazhdo tani. Po lëna burt morë mua betën. Çojë, çojë deri në fund. Çojë mos është atmosferë festive kjo, akoma s'ka nisur betejë. Tre çarekor ai për PD. Ja, gasmoj vetë argument. Thuaj. 5 nga këta apo 6, po? Nuk kanë qenë mbështetës dhe pjesëmarrës në themelimin e statutit të rithemelimit në stadium. Po, cilët janë këta 5? Po s'ka rëndësi, publiku një. 5 nga 12. Gjergon që 40%... Gazmend Bardhi, Flamur Hoxha, ja ti themon, Gjeral Mziu, 5, Saljani, 4, e Saljani 5. Po, në regu. Ta 5 pra, tregon, nuk e qenë. Tregon që nuk e ka shqetsuar dhe kjo është shenjë. Pavarësisht vlerësimeve që kam unë për dikë më shumë, dikë më pak, s'po hynë të sërë çështje e komendjeti, por të regon një... Kohezion, një bashkim? Jo, një dimension se edhe kritikët apo refuzuset kanë arritur të lejojnë të marrë një pozicion që mendojnë nga pikëmarrja organizative është e rëndësishme. Zoti Baç, para se të lëre publicitet, do ishit gatshëm për primare me zotin Bardhi në Fier? Është pyetje që s'ka nevojë për përgjigje, jam i gatshëm të garoj me këdo, vetëm me Sali Berishën s'garoj dot në Fier, okay. Me tjerët. Mirë, meqense e mbyllëm këtë, kemi një kritik si staf Leonard për Sali Berishën. Po të pak në doktor, një grua ta kishe zgjedhur këtu. Në 12 qarqë një grua ta kishe zgjedhur se kjo tregon që këta të majtët janë më mirë. Kjo në fakt është vërtetje me vend, edhe unë e pranoj. Prandaj ja bëra kritik doktorit nëse na ndjek. Kthehemi pas hapësirës publicitare. Do të thoshë i batut po. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Pjesë e parë ishte pikërisht ajo çfarë ka ndodhur sot në kryesinë e Partisë Demokratike, që siç thash do të ketë dy drejtues në fushatën zgjedhore të pazakon. Në fakt, pasi deri tani ishim mësuar me dy figurat Berishën dhe Bashën, por në këtë fushat do të kemi dyshen Flamur Noka dhe Edi Paloka. Por, do të kthehemi tek ajo çfarë është betejë mes dy palëve. Sot Berisha ndoshta për herë të parë ka pranuar faktin që forca e tij politike që drejton është e pa, nuk ka mundësi sot të imponohet Ramës për një qeveri teknike. Por, qeveria teknike është një kusht i pa negociueshëm. Le ta ndiejmë si shprehur Berisha me kryesinë e tij dhe më pas rikthehemi në studio. Me Edi Ramën nuk ka zgjedhje business as usual. Partia Demokratike ka si alternativë mos pjesëmarrje në zgjedhje, gjë e cila është ndaluar me shumë të drejtë në statutin e saj. Detyrimi ynë absolut para demokratëve e demokratëve, para shqiptarëve është kthimi i votës lirë tek shqiptarët. Dhe ky kthimi i votës lirë realizohet vetëm me një qeveri teknike, largimin e Edi Ramës dhe procedimin me krijimin e një qeveri teknike. A jemi ne aktualisht në gjendje të përmbushim të mision? Jo, ne nuk jemi. Ky mision kërkon nga ne të motivojmë, të angazhojmë, të frymëzojmë çdo demokratë e demokratë, çdo qytetar e qytetar në një lëvizje të fuqishme që se ka njohur më parë Shqipëria gjen realizimin e qëllimit tonë. Leonard, a nisim me ty sepse kjo që tha Berisha nuk është e pa dëgjuar, e ka thënë dhe Basha, qeveria teknike është i vetmi kush për të larguar Ramën nga pushteti. Por
çfarë kësa radhe, çfarë ndryshon në këndvështrimin tënd dhe çfarë po ndodh realisht, se shoh dy qasje, një PD shumë të ëmbël dhe të qetë në parlament dhe një PD që pretendon se do të arrëzojë Ramën me protesta. Ka një lloj përplasje kjo gjë? Shikoj, nuk ndryshon asgjë, madje duket më paradoksale. Se në qoftë se për shembull në 2017, 2018, 2020, 2021, kjo lloj qasje agresive e opozitës, e Partisë Demokratike, ishte edhe gati e justifikueshme duke parë, le të themi, terrenin dhe votat elektorati që kishte në elektorat Partia Demokratike. Po flas në aso kohë. Po ne dim shumë mirë, domethënë që të gjitha këto aksione politike të Partisë Demokratike, të opozitës nuk kanë sjell produkt. Partia Demokratike, ashtu si kur Partia Socialiste diku në opozit, kanë bërë me qindra e me mira protesta. Diku të dhunshme, diku me numra shumë të mëdhenjë, janë vrarë njerëz në bulevard në 2011-ën, por kjo nuk i ka sjell në benefit pushtet. Apo pushtet. Madje, edhe në 2017-ën, kur Zoti Basha, aso kohë në kryetari Partisë Demokratike, mori ata 6-7, le themi, ministrat teknik, ajo ishte një arnim që edhe po të mos ishte bërë, do kishte qenë një alibi akoma më e mirë për Partinë Demokratike. Sepse ti në fund, qeveria teknike çfarë është në vetvete? Është realizimi i largimit të pushtetit 4, 5, 6 muaj përpara kohe, me qëllim që në fund kjo qeveri teknike të merret vetëm me kryesisht me zgjedhjet dhe palët të mos kenë mundësi kontestimi. Po. Tani në 2017 Edi Rama kishte kryeministër, me Edi Rama shkove në zgjedhje. Spatën e ndryshim. Madje të ufik dhe alibia kur humbe zgjedhjet dhe mora aq pak tek votet sa mora, 43 apo 44. Po. Në 2021-shin, 2018, 2019, 2020, Partia Demokratike ka bërë protesta të pafundme. Ja, akoma ka le të themi kryetar partish ADG-sh apo militant Partisë Demokratike që s'ka mbyllur akoma gjyqet. Gjyqet akoma nuk i ka mbyllur, janë akoma në përgjykata me shtetin, në përgjykata në lidhje me këto çështje. Po. Unë mendoj domethënë që nuk është e fishme apo elektoralikisht e mirë që ti 6, 7, 8 muaj përpara zgjedhjeve të mendosh protestën. Partia Demokratike ka të rëndësishme organizimin në bazë. Kanë 3-4 vjet që bëjnë luftë me njëri tjetrin. Po nuk si e pas fjalën e Berishës pra sot? Çfarë po kërkon Berisha? Protesta për të larguar Ramën sot. Shiko, sot si jemi në gjendje të bëjmë këto? Se largojmë dot Ramën sot, po kur e largojmë? Shiko, me atë fjali ai në njëra anë ngushëllon ose mobilizon militantin e verbër dhe i thot atia ne do bëjmë protesta, kështu që rrini ju këtu, pa është ai atë do dëgjojë. Domethënë Berisha po i flet me një gjuhë i flet atij militanti që pikërisht dëshiron të dëgjojë atë, dhe me një gjuhë tjetër ato që ti sapo the në parlament shikon një grup parlamentar tjetër, i flet po e them kësaj pjesës që shëndos, ose kësaj pjesës që ka një lloj arsyetimi logjik. Po. Un aty teza ime është e tillë, PD-ja përfundimisht do duhet të largohet nga mentaliteti berishian i 30 viteve, pavarësisht se ka pra Berishën aty. Për të cilin unë u lodha duke thënë që nuk vim do të pushtet me njëti person. E kanë kollaj këta. Do dalin pas 7 muaj, do vënë pankartën e Zotit Berisha dhe Zotit Meta në krah dhe do thonë, o shqiptar, do votoni këta? Mbaroi filmi, nuk del, ose del në zgjedhje fare, ose nuk e voton. Do të thonë, kjo është logjika e gjës. Unë nuk kam gjë personale me Zotin Berisha, kam pa lider, është një person do më thënë që i ka dhënë politikës shqiptare, por politika është aksion, mo, është lëvizje, është ndryshim. Në qëse unë do rritë, shikoj më falë, me qëse kam Zotin Baqa, apo Zotin Kreshnik Qëllaku, edhe për në 2025, edhe në 2019, ore vla, po tani unë bajta 27 vjeqë, edhe 10 vite tjera, këta do shohën. Po a e ta që përvin pas me, a e dini që ka një brez 30 vjeqarës, që se din fara që është Berisha? Ata do kenë mundësi të jenë pjesë e Partisë Demokratike? Po të futen, mor të bëhen pjesë e një partie politike. Bravo, bravo, po karriken të ndë ti nuk e lëshon kërkujt në botë. Dhe ti kjo është sofizm. Le, kjo është se kontribut. Kjo është. Tu më ngacmoj vërtet. Unë të ngacmoj edhe të kundërshtoj edhe të argumentoj se kjo është një teori shumë e vjetër që ju i nguleni njëri ti iki ai andej që të vi unë. Po futu më paradoksale. Po ai sa dhe turpshme. Edi si thon mo, kanë 2 vjet. Po, hajde një burg këtu, thotë, ja ka vend për gjithë. Po mërka. Ku shkon atit e dere se lisë, po e mbrenda nuk futesh dot. Jo, do të kesh karrike. Jo, gabon rënd.
Unë gaboj rënd? Po, gaboj rënd. Unë jam antar i Partisë Demokratike nga 94, me kë po fleti? Me ty po flas. Po flet do të kështu pa me mua. Po flas, po shkem me të. Me dikë tjetër, edhe mos e ngres zërin se si jep të drejtë vetes duke ngrit zërin. Se s'ke ardhur të ka njëri dil jashtë. Se unë aty kam qenë. Mos më tregoj mua se si. Po të tregoj çka më tre mos gjinje. Do rit tani do rit merrem ka 30 vjet me të njëjtë figurë dhe thua do filloj pa këtë gjinje. Ka votat i hajde futun votat. Po gjinjen. E gjinjes. Ta ka gjetë aty. Pas ke votat. Kthehemi tek te aksioni që është para Emir Berisha. Çfarë do arrini prapë me protestat? Çfarë do arrini me protestat? Dhe se ju jeni deputet dhe po ndodh diçka shumë e çuditshme. Berisha para pak ditësh lat kuptohet që do Partia Demokratike, partia juaj do jetë pjesë edhe e komisionit që do reformoj, ndoshta edhe SPAK-u me shumë gjasa. Tani edhe të le të thuash, edhe të bashkëpunosh ngushtë me PS-n për disa reforma, edhe të protestosh kundër PS-s sikur nuk shkon kjo. Jo, është më se normale madje, jo sikur nuk shkon, se ne jemi parti parlamentare dhe patjetër që kur ngrihen komisione në parlament dhe kur komisionet janë edhe të mbështetura edhe nga ndërkombëtarët, se kanë kundërshtuar as ndërkombëtarët ngrihen një komisioni të tillë apo disa komisioneve të tjera, ne nuk mund t'i bojkotojmë dhe të lënë Partinë Socialiste që të bëjë sipas qefit, se ata përsëri të bëjnë, kanë atë shumë mic në atë dhe vazhdojnë me ato komisionet. Opozita për këtë punë është se nëse i bie kështu me këtë logjikë që juve përdorni këtu, i bie që në parlament pse të vemi ne, se çdo ligj këta e miratojnë, kanë shumicë për të miratuar çdo ligj. Jo, po bën reforma me njeriu që dëshiron ta rrezosh. Ço kur përballeni me sa argumenta, pastaj ndryni me një herë. Jo, pra, se drejtore. Nuk është një marrëveshje, po është një detyrë që ne e kemi për ta bërë si deputet në parlament. Kjo është detyra e opozitës. Ne vemi dhe në mbledhje të komisioneve të përhershme parlamentare. Ne nuk kemi shumë mic votash. Sot kam qenë në komisionin e veterinarëve prodhuese dhe kalojnë dy ligje, atë ishte një ligj për mjekësinë veterinare, që ishte një ligj që po të them që ishte një kiamet më vete, mënyra se si e kishin hartuar, dhe urdhri i mjekut veterinar e kontestonte fuqishëm. Përfaqësuesit e ministrisë, zvendës ministri që ishte aty, na mashtroi publikisht duke thënë që është konsultuar me grupet e interesit, me urdhrin e mjekut dhe gjithë ato, dhe në fakt mua më erdhi një letër nga urdhri i mjekut, ku e kishin depozituar kysh në 4 maj në ministri, ku e kontestonin fuqishëm me fakte dhe argumente që ishte një grup në Ministrinë e Bujqësisë që ka hartuar një ligj të tillë për interesa klienteliste, për të ngritur biznese, për importin e lëndëve të para, për medikamentet që do të përdoren për blegtorinë. Okej. Okay. Të lutem. Kjo, e solla si shembull. Të lutem. E solla si shembull për të thënë që prezenca jon aty bëri që të bëjmë publike një veprimtari të tillë të dënueshme. Pra për këtë është opozita. Për këtë do të marrim pjesë ne në ato komisione, qoftë në këtë komision që ju thatë në mënyrë të çuditshme dhe të habitshme, s'është në mënyrë të çuditshme apo të habitshme. Ne ishim ata që në fillim kemi thënë që kemi kërkuar që ky komision çfarë atribute do ketë, me çfarë do të merret, çfarë do të gjykojë, çfarë do të reformojë, çfarë do të shikojë. Dhe pasi është diskutuar në struktura, është diskutuar me specialistë, pa tjetër që do të diskutohet përsëri dhe mund të ketë një vendimare për të marrë pjesë në të komision, për mos t'i lejuar që të bëjnë atë çfarë duan majoranca, se këtë punë kanë bërë gjithmonë. Madje jo pa qëllim e shtyjnë Partinë Demokratike në bojkotin, në ikjen nga parlamenti, me bashën se e kishin të vetin pak a shumë në atë kohë, dhe bojkotuan parlamentin dhe atë deshën, ne i lanë vetën parlament dhe hartuan ligje, siç deshën, madje arritën deri atje. Kanë bërë një rast unikal, ndryshuan kushtetutën të vetëm. Po dakord, ajo është policia juaj. Pse? Ishin që dolën nga parlamenti. Po kë ndonjë që nga parlamenti. Ky është një lajm zoti Koçi, besoj e nuk mundet ne të bojkotojmë. Po do marr pjesë në komisionin Gjafa tashmë edhe komisionin Braçe? Këtë se kisha dëgjuar, tani po e dëgjoj, po komisioni që është ngritur nuk është një komision që tani që do marrë ca vendime ku diun edhe. Po, pikërisht pra. Do vi opozita dhe s'do i lejoj. Ideja është që ne jemi në një proces. Jo, mire theti, jo thëmë jo opozita në zveloj, po opozita do vitë të denoncoj ato që në do një bëni. Ti integrimit e Europian. Tani, në këtë proces integrimit, nuk investojnë vetëm institucione me natyrë politike. Do. Janë institucione tjera të pavarur e tjera tjera. Të gjithë këtë koordinim nuk mund të bëjë qeveria, qeveria është politike. Pra ndaj është parlamenti, i cili është pluralist, që ka dhe pushtetin kushtetues për ta bërë këtë lloj koordinimi. Që aty do të vinë pastaj, sepse shikoj në shumë detyrime, jo në shumicën bile detyrimeve,
për integrimin, gjendet nevoja e kontributit të organeve të pavarur kushtetuese. Nuk do merret kryeministria. Po patjetër kontrolli parlamentar duhet të jetë mbi qeverinë. Me këto çështje. Prandaj vijnë në parlament, prandaj është ngrit ky komision. Ashtu si zgjidhet, ashtu si zgjidhet ai komision hetimor parlamentar. Është komplet Denis, Denis, është një, si zgjidhet ai komision hetimor parlamentar? Pse ngrit komision hetimor parlamentar? Një pjesë e opinionit publik, e gazetarëve, një pjesë e opozitës, Basha e ka, po Bashën ju se besoni asnjë. Edhe një herë kur është ky komision, është sqaruar kush e di sa herë, vetë Edi Rama, kush e di sa herë ka thënë që çfarë natyre ka ky komision. Këta nuk e beson ose shiko, këtu ka gjithmonë një tendencë për të ngritur disa hipoteza, që në fillim edhe vetë nuk i besojnë, pasaj duke i thënë herë, shumë herë e besojnë e ku dihonë. Jo, ka një problem. Ja ku vjen. Petro, ka një problem. Sepse në fillim tha nuk marrin pjesë. Të lutem, po, po, këtë drejt, ja ta shpjegojmë, ja ta shpjegojmë. Shumë mirë që e bëjnë, unë jam dakord me logjikën, që kjo s'ka lidhe me marrëveshje. Ç'a marrëveshje? Ti je në parlament, ndaç merr pjesë, ndaç mos merr pjesë. Marrëveshja është të doni që mos marrin pjesë. Vota që ka dhënë qytetari, të ka sjellë aty, jeni nga parlamentarët më të vjetër. E dyta, më lejo Denis, më lejo. Dakor, dakor, po. Nuk ka patur në 30 sa vite në këtë parlament marrëveshje ose punë të përbashkëta nëse dy liderët nuk janë marrëvesh me njëri tjetrin. Por ky është meraku që ka opinioni publik. Tani pyetja është pse po merret vesh Rama me Berishën për këtë komision? Po nuk është marrje vesh. Jo, jo. Tani do m'lejosh pak, do m'lejosh pak. Pa leo, pa ta japim përgjigje zoti. Po pse duhet përgjigje? Nuk është kështu. Kjo është një çështje transparente e propozuar publikisht. Denis, që ne propozojmë këtë lloj komisioni. Nuk ka një marrëveshje këtu. Da, çaj ndash mos hajde. Tani, me kalimin e ditëve ti kupton më mirë që çfarë shërbimi kryen ky komision, kupton qëndrimin që mbajnë ndërkombëtarët. Por se është shumë është shumë e thjeshtë nga ana e freskët dhe frenën e Zot Bardhi. Denis, të thamë pas shkëngu që ti do bisedë vetëm me Petro. Ti ikim vetëm me Petro. Denis, me një fjali, nëse nuk e bën parlamenti, kush e bën? Ja po ta them unë, po ta them unë. E parë punës fare ndryshoi nga një muaj më parë. Ja ta them pra. E parë punës nuk ka një marrëveshje ku ulen dy palët politike dhe vendosin për të ngritur komision dhe si do ta ngrënë. Por Partia Socialiste vet, po, ngrën një komision dhe vjen në parlament dhe thotë që unë ngrën një komision të tillë me këto kompetenca, ku do të jetë kështu? Dhe këta e kanë fuqinë e numrave për ta miratuar. Ne kemi dy rrugë. Ose ta bojkotojmë, që është e pafalshme më për Partinë Demokratike rruga e bojkotit, pasi kemi provuar bojkotin më të tmerrshëm dhe pam se çfarë kishim, po? Ose do të marrim pjesë. Pse në fillim tham stop, po patjetër tham stop, se kur opozita është e papërgatitur, kur nuk ka asnjë informacion që të diskutohej me një diskutim të vogël që është bërë në Komisionin e Ekonomisë dhe pa dhënë detaje se ky komision çfarë tagrash do të ketë, atëherë opozita merr kohën e duhur, nuk dakortohet, studion, shikon e diskuton me specialistë, bëhet gati dhe patjetër pastaj do të zëj vendet e veta në komision, në atë komision që për hir të vërtetës duhet të themi, ligjet i bëjnë vetë. Të lënë kaq vende sa duan ata, të lënë kaq të drejtë sa duan ata, e komandojnë ata, siç bëjnë me komisionet hetimore parlamentare, që ne e quam në gjykatë kushtetuese dhe rrëzoi gjykata kushtetuese, na dha të drejtë ne atë komision hetimor parlamentar, atë ligj që ata ndërtuan për interesat e veta të majorancës dhe u zhvilluan dy komisione hetimore parlamentare, të detyruar të mirnin pjesë ne, duke pas kryetarin. Po kryetari ka qenë formal se shumicën e antarëve të komisionit hetimor parlamentare ka majoranca. Dhe vendimet i marrin ata dhe ecën. Por ne ndaj jemi në opozit. Pra ne jemi në opozit të bëjmë denoncimet, të bëjmë transparencë me publikun, të jemi në çdo komision aty që mos t'i lejojmë që ata të gënjejnë atë komision, ata do t'i miratojnë ato që duan. Se ne jemi në opozit, nuk mund t'i kundërshtojnë. Por ama ne i denoncojmë, bëjmë transparencë. Më lejojnë ndryrë. Nëse do duan të prekin kodin penal, besoj se u sjarova. Për të hequr termin e shpërdorimit detyrës nga kodi penal, pa votat tuaj si bëjnë ata? Po patjetër, le të them sa gjëra. Kur ka vot të cilësuar, Denis, më bëre pyetje mbi përgjigjen. Më bëre pyetje mbi përgjigjen. Merr komentin.
pa tjetër, ku ka vot të cilësuar, nuk e bëjnë dot, po kur ka vot të cilësuar, atëherë do të ulemi dhe do të shikojmë që është në të mirët qytetarve kjo kjo ndryshim cilësor, apo është në të mirët majorancës. Nuk e marrë do votën. Po, një sekundë, vetëm një fjali, dhe më në oponenës të asaj që thotë Zotë Bërë. Opozita nuk vjen në komision për të ndaluar ata, palën tjetër. Për të denoncuar. Po mi më leja ashtu do të thotë që këtë... Pa është kontributi. Kontributi pa tjetër, pra, kontributi është kime pjesëmarjen. Edhe dhe një e mendimeve, po varet se sa e mirë një parasysh ju kontributin. Ju si pjesë që nuk jeni pjesë e dy grupi jo të më dha, ose si deputet që... Si e ke parë këtë marveshje? Jo, e ishtë deputet i Partisë Demokratike dhe është pjesë. Je dakor, por nuk... Se ke qefin ta shkëputë është Kreshniku. Po s'ke më më lërë, dali të më bërë të më bërë të më bërë që po ndodhë mes pësës dhe përës. Po pritë të them që mendojë, burë, se kam 10 minuta që u dhjo gjithve. Pyetja jote ishte çfarë duhet bëjë opozita që është e protestave dhe situata në parlament. Po. E para njërë unë mendojë, edhe kur kemi qenë këshu në pozicionet ndara, kam qenë edhe hapur, por dhe jo garantojnë kolegët e mi, gjithmonë pro ides të marjes pjesë në çdo lloj institucioni parlament. Po. Dhe jashtë parlament. Por kujdes, unë mendoj dhe po them mendimin tim, si apleksion e askujt. Pjesëmarrja e opozitës në institucionet vendit është domosdoshmëri në një demokraci dhe sidomos për të ndihmuar opozitën të projektohet si alternative nesërme. Po. Sidomos para zgjedhjeve, unë nuk jam favor të rrugëve radikale. Bojkot. Protesta. Po të donë edhe protestë. Mund të kesh një gjarë i detyrosh protestosh, dhe këtu ka skandale i duhet protestosh. Por po të ishte, po e them teorikisht, po të ishte situatë normale, unë mendoj që një opozite, para zgjedhjeve, i duhet projektoj siguri dhe alternativë të elektorati. Dhe jo vetëm të motivoj ata fanatikët, militantët e vetë, mbështetësit e vetë, por të japë mesajën një fashe shumë të gjërë se sa mbështetësit e vetë. Dhe një situatë radikalizuar politike, pjesën gri, e të pakten e demotivon. Nuk mendoj që është një strategji e mirë të radikalizosh në momente para zgjedhore. Nga njëherë mendoj që nuk duhet bojkotuar asë institucion e parlamentit. Por po ashtu them, se 7 muaj para zgjedhjeve, opozita duhet këtë shumë kujdes për çdo lloj marrëveshje, sa do pragmatiste, por jo parimore me majorancën. Okay. Dhe këtu unë kam qenë shumë kritik dhe më lejo ta them kjo është problemin madhor, pengesën më të madhe që ka opozita drejt ambicjes për rotacionin politik. Për mendimin tim, një moment e Leonardi kishte drejt kur tha, dhe unë e ndaj atë, pjesën më të madhe të energjisë, opozita të gjithë, duke filluar nga Berisha, pavarësisht kushteve të veçanta që ndodhe, deputetët, ne tjerët në këtë opozicione, duhet ta konsumojmë në mënyrë energjike për rekuperimin e një dëmi që i kemi bërë vetes, që të një dopsimi që i kemi bërë vetes, ne po shkojmë drejt zgjedhjeve ashtu si që na dohet Tirana. Rrezikojmë të shkojmë të ndarë. Të ndarë. Dhe ky është një kod elektoral dhe unë prandaj kam refuzuar të votoj pro dhe kam kundërshtuar në parlament. Ky është një kod elektoral, në unë po e them fare hapur, dhe shumë miku tim Luanit mund t'i vi keq, po edhe Ojetit mund t'i vi keq, apo dhe Gazit mund t'i vi keq. Për mendimin tim, ne si opozitë tërë bashkë, ne kapituluam në betejën e shenjtë, një betejë të shenjtë duhet bënim ne si opozitë për kodin elektoral. Të siguronim koalicionet para zgjedhore. Ato se jepten PS-ja? Ne dështuam se jepten PS-ja, okej. Po, s'kishtë nga dhe ambarin. Atere, kur PS-ja nuk e jepte, dhe PS-ja nuk ishte votat për të kaluar ndryshimet detyruse nga kushtetuta në kodin zgjedhor, kjo është shumicën, por në mërë 11 vota. Pse duhet të jepnim ne PS-s të drejten apo komoditetin për të bërë zgjede kushtetuse, a i diti që një qëfëse PS-ja duhet kalon dhe kodin zgjedhor, pa vota tona, zgjede dhe tja duhet ishin antikushtetuse? Pra, opozita kishte vetëm këtë armë në dorë. Jo, zdo ishte antikushtetuse, zdo ishte Jo, si ishte i kod, se gjukata kushtetuse kishte imponuar ndryshime. Po, së nuk bën ndryshime, pra, në rase e zë... Po, kodin vetën të fuqi, më të mbaroj ma. Së nuk kërriot vakum. Ka të drejta i përfispa e do të kutosh. Më lërë në të mbaroj, në rase e dirama, do bën të zgjedhje, 2025, qeveri e bën zgjedhje, me kodin zgjedhor, të pa ndryshuar nga vota tona në parlament, do t'i bën të zgjedhje, por dhe një partijë, dhe një deputet, e qonë në gjukata kushtetuse, zgjedhje ishin nul, ishin antikushtetuse.
Sepse ty të ka dhënë detyrim gjykata kushtetuese. Sepse gjykata kushtetuese kishte detyrim çështjen e Hersit dhe çështjen e votës diasporës. Po. Komoditetin e Tiranës se gjithë të jenë kushtetuese, ia dhan 19 votat tona. Në këmbim të çfarë? Të listave të Tiranës. Po prit para, po prandaj po them para. Prandaj po them para, nuk duhet kemi kujdes nga marrëveshjet jo parimor pragmatiste me Ramën. Sepse betejaja e shenjtë e jona e gjithë opozitës ishte koalicioni, sepse është fakt që çdo opozitë është e fragmentarizuar. Imagjinoni një opozitë një PD si e jona, që u coptua më ka ca fytëm me njëri tjetër. Ishte interes i etik. Ju s'keni nevojë për koalicion, jo në rreth. Ishte interes i etik që ne luftonim për koalicione. Dhe lëshimi i koalicioneve, qoftë dhe mos kushtozimi i Ramës me këto vota për koalicionet, ka qenë kapitullim vetes zyrtare. Sot ne ku vim? Të lutem ne ku vim? Projektohet një opozitë që mund të shkojmë minimumi në dy grupime të ndara, po mundet dhe në tre dhe në katër. Dhe me kodin zgjedhor që është, për shkak të ndarjes opozitare, pra në rast se unë po presupozojmë që shkoj si parti e vogël, dhe Luani është parti e madhe, dhe ne të dy luftojmë kush merr mandatin e dytë apo të tretë, dhe asnjëri nuk e merr, nuk do të thotë që merr Luani që është më i madh se unë. E humb dhe Luani dhe unë, dhe e fiton Petro, vetëm nga konflikti jon. Prandaj në rast se ka një sfidë madhore opozita, dhe unë kam, po e bëj këtë apel, kam ditë që e bëj, ju e ndrejtuar gjithve, kolegëve, ish-kolegëve, miqve, ish-miqve, në ka një prioritet që duhet bëj, opozita dhe Partia Demokratike duhet të shkojë bashkuar në zgjedhjet përballë Edi Ramës. Vajtja e ndarë, e coptuar, e fragmentarizuar, ka përqen vetvrasje kolektive e çdo opozitari. Leonard, tek çështja e komisionit që sot morëm lajmin që PD do jetë pjesë e komisionit. Çfarë, pse doktori e quajti i dha një emër tjetër, komisioni i vërtetës? Po pra, këtë disa them. Para një 3-4 ditësh ka dalë Berisha dhe zori termin komisioni i së vërtetës. Po. Shumë media e kaluan kështu, Rishta zindose nuk e bën dhe gati dhe lajm. Ai ishte vërtet një lajm. Çfarë është komisioni i së vërtetë sipas Berishës? Po. Është një kthim mbrapa. Në korrik, në qeshorë dhe në korrik thamë, neve të futemi, tha, te komisioni që drejtohet nga Fatmir Xhafe, po s'bëva ki histori. Tani, rikthehet, dhe është ajo fjalia që thotë Zoti Baci, që ne menduam, reflektuam, dhe tani mendojmë, dhe më thënë që është më mirë që të futemi prapa ty. Cili është problemi? Më dëgjo me kujdes si e analizoj unë. E para njërë, që në kryetërisë të kam thënë, që ajë komision nuk ka çfarë i duhet fare parlamentit shqiptar. Sepse në qofë se Zoti Petro Koçi, si përfaqësues i Partisë Socialiste, më thotë këtu mua me gjithë drejtën e tia, që ne po ngrem këtë komisioni për shkak të detyrave që na ka lënë Bashkimi Evropian, unë po i them Zotit Koçi që... Ne kemi vetë detyrën. Po pra, po. Ju po e ngrini këtë komision për shkak se të rregulloni disa gjëra. Komisioni gjatë po flet. Po, okay. Po. Okay. Ne dhe kemi sot një komision në parlamentin shqiptar që drejtohet nga zonja Jorida Tabaku që merret kryesisht me rekomandimet e BE-s. Pra ne nuk kemi çfarë shpiki më për te iksaja. Në qoftë se ti do të bësh një komision për rekomandimet e BE-s, dilte Thelbi, se nuk është për atë komisionin Xhafa. Po, dilte Thelbi. Dalte titri, te Thelbi që kuptoi publiku. Thelbi, po. Thelbi është pika 3 dhe pika 15 e aty nuk e ka kompetencat komisioni që drejton. Atë lutem zoti Koçi tani të ngjova me komisionin integrimi. Dakor, le ta lë. Dakor, pra do dalte ajo. As këshilli kombëtar integrimi. Do dal atje, do dal atje. Pika 3 dhe pika 15, po sidomos pika 15, që thot, që imponon, po nuk po ta parafrazoj, ndërhyrje në institucione të sistemit të drejtësisë. Okej, okay. Kjo është themra Akilit. Pa, absolutisht. Dhe pse të dy partitë kanë rënë dakord për ta? Sepse të dyja kanë goditur themra Akilit. Kanë të njëjtin hall. Që quhet SPAK. Të dyja. Dakord zot Çollaku. Po le, mos kanë nevojë me qend dakord ata. Jo, meqenëse është. Po pyet mua, po ta mbyllun analizën pastaj do të bëj denigrim sa duash. Quhet SPAK. Të dyja kanë një hall. Si majoranca, sepse këta i ka një ditë po, një ditë po, një ditë po, paraqiten atje, jo zoti Koçi, po shokët e zotit Koçi, dhe zoti, edhe pjesa e opozitës, sepse liderin e ka në akoma në balkon, edhe këta lider të tjerë pritet futen aty, si pas pakut, se nuk i qoj unë. Okej? Okay? Kjo është halli për bashkët, një halli math, të cilët këta, edhe si kur të mos duhen, si kur të kënë armisht të betuar të njëri tjetit, Rama dhe Berisha, do t'i bashkoj. Kjo hal i bashkon qartë azi. Shkoj dhe në qënë se kjo ndodh, po? Që me shumë gjasa dhe mund të ndodhin, do të thot që gjithë investimi i Bruxellit dhe Washingtonit është thërrime. Po këto komisionet e tjera që janë ngrisë, që halli kanë, që halli kanë për këto komisionet e tjera që janë. Ja gjithë të vjegen këti komisioni për t'i bërë analizën, se vetë në fjesë për bërë lajnë. Publicitet e rikëtejme njerë pasatë.
Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë, pas e të shkojmë sërish tek situata politike, zotë Koçi, ka dhe një... Pra, kjo që ky shqetësim që është ngritur nga opinioni publik, nga një pjesë e analizëve, por edhe disa politikanë caktuar, përfshirë këtu dhe Bashën, të sinë do kemi mundësi ta ndjekim. Është një shqetësim që reflektohet edhe te grupi juaj, apo ka një garanci të plotë që tek SPAK-u nuk do preket asgjë? Fare, unë kam besim që SPAK-u është i paprekshëm. Nga kjo reformë? Që, nëse dikush do kishtë ndërmënd të cënonte veprimtarinë e SPAK-ut edhe bilancin e ti, që vjen gjithmonë në rritje, do të kishim një reagim euroatlantik shumë të fuqishëm, gjithë që nuk i intereson askujt. Ja, e heshtë përdorimin e detyres ti. E Shqipëris. E heshtë nesë është përdorimin e detyres ti, edhe ja maroj filmi SPAK-ut. Po, jo, më zdoj, ja, po ta them. Shpërdorimi i detyres është vepër penale, 90% e atyre që shkojnë në SPAK, që janë drejtorë, janë shkojnë për shpërdorimin e detyres, ti nga ndjeke penale, për ndjeke civile, maroj filmi, o, edhe njerë, çdo hap, se tani, Nuk është... Përmi, kështë përdorimi detyres për disa ndjesë... Nuk është ka që thjeshtë që ti bëke një ndryshim dhe rëzoke një institucion. Domthonë, këto janë teknika që din t'i ledzojnë të gjithë. Kështë që nuk është ka që... Ok, në të gjithë, zotë a bëni shpërdorimi detyres, zotë i baci... Ore, unë nuk ditë që a do bëtë, se që unë s'jam fare asaj komisionës... Ore, që ma dhe lajnë, janë Për mua ka nevoj për ndryshim. Nuk ka asë një gjësë, nështë në lajmë, lajmë në ka dhe nësa një berisha në të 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 pak bashkë, apo mirë, për mbyllje të Berishës, po. Tani, profili Berishës është ky, është revolucionari, që s'ka bërë dot asë një revolucion. Dhe tani është në një moment që i ka rënë edhe baterit, dhe do tjetë nëse e ndërmerë, do tjetë plotësisht e dështuar, për ne ishala e bënë, a këtën se do të nësili avantaje, po që është komplet një strategji e gabuar dhe e dështuar. Që të protestosh është strategji e gabuar. O Petro, po ju keni protestuar, Kini djegur, ju kini djegur, kini vën flak. Po, parlamentin, karriket e parlamentin. Më lemër karriket e parlamentin, se karriket në tonë dojgjëm për pashës. Gjëna, karrija sështë e bashkë. Gjëra sështë, po në protestat tuaja, ti besoj e mban mënë, se ti ke qenë pjesë e protestave, dhe kini bërë protestat të dhunshme. Ju të pakë nuk duhet flisni për punë protestash. Protestat tuaja kanë qenë super të dhunshme. Edhe njerë se unë nuk fola të dhunshme, apo të pa dhunshme. Jo, qëllimi, qëfar qëllohet me qeveri teknike, pra? Se Basha nuk e arriti, si do arri Berisha qeveri teknike? Kur Ama ka thënë që nuk ikën si kur bjerë dhe topi në këtë vënd, nuk ikën. E po pikrisht, nga që thotë Rama, nuk ikën po bjerë dhe topi, që këtu është detyrë, jo vetëm jona, po edhe juaja, që duhet të ngrihemi për arsye se një njeri që është kryeminist dhe thotë nuk iki edhe topi po të bjerë do ta mbaj pushtetin me dhunë, atëherë më duhet të përgjigjemi me një monedhë. Jo, jo, trutem, zoti. Po se ka thënë njëri do mbaj pushtetin me dhunë. Ai e mban pushtetin me ligj. Pushteti ndryshohet vetëm me votë. Ai ka një mandat parlamentar, nuk e heq njëri 71 vota, këtë të nën kuptoj. Po e ka deri në 2025-ën. Po pra. Nuk të nën kuptoj kur them nuk ikën sikur të bjerë topi. Numrat i ka, si do ta heqësh? Me protest nuk e heq dot. Jo, me protest ne do të detyrojmë qeverinë dhe majorancën të ja dorëqen. Që absolutisht ta mbarojë një herë. Po. Dakor, po që të absolutisht për të krijuar qeverinë teknike, për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Kjo qeveri do të jetë para Ramën apo me Ramën? Pas vitit 2013, vetëm 2013-ën kanë qenë zgjedhje të lira të ndershme të gjithë pranuara. Nën përgjegjësin e qeverisë partijës demokratike dhe kryeministit. Iku në 2013. Jo, po nuk iku, a i bëjë zgjedhjet. E pra, i bëri zgjedhjet të lira. Se këtë kërë një që tiki Rama, mendoni ju se po të donë dhe Sali Berisha në 2013, në të kishë vënë gjithë shtetin disbacion, do mirnin pushtetata, po absolutisht nuk e mirnin. Po deshi kryeministri të shkel ligjet, kushtetutën, të uzurpoj të gjitha pushtetet, po pa tjetër mos keqa bënë më pasaj. Dhe pa tjetër që është
është një gjendje alarmante në Shqipëri dhe ne këtë po themi. Dhe patjetër që regjimi nuk ka brikë të duket. Ky është regjimi, duke uzurpuar të gjitha pushtetet. Ky është regjimi siç bëri në Imar, që zbriti gjithë pushtetin, zbriti gjithë drejtora, ministra, polici, të gjithë dhe nxorri vetëm brenda 20 ditësh 600 certifikata pronësie shpërndau. Tua jepte aty. Ky është ndërhyrja në zgjedhje. Okay. Po të marr vetëm një shembull, një rast. Shkoj pak tek ajo çfarë ka thënë Basha se lidh me qendrimin tuaj zoti Çollaku, Basha. Në çështje kësaj teknike, doja vetëm një koment. Ambicia për një qytet teknike nuk është e keqe. Ka modele që funksionojnë si Maqedonia e Veriut. Por unë nga ana tjetër jam ide se nuk duhet të rrisim pritshmëri artificiale të njerëzit. Po. Duhet t'u themi të vërtetën. Ne mund të bëjmë maksimumin, mund ta djegim bulevardin, por unë nuk besoj që në këtë formë Rama apo duke njohur Ramën do të lëshoj këto koncesione politike të pjekura. Nuk do bëra më këtë gjë. Ne duhet të themi njerëzve, kemi këtë Ramë përballë. Është një monster politike, ka kapur segmentet, çdo segment i jetës në këtë vend, krimin, financën, paran, interesin, jetën e njerëzve dhe kemi përballë këtë bish politike. Duhet të bëjmë bashkë shumicën e shqiptarëve që ta mundim Edi Ramën. Unë jam kundër kësaj, mund të jetë në analizë realiste, po jam kundër kësaj temi që shikoj Edi Rama në mundet. Mundet Edi Rama. Po ne duhet të provojmë kushtet me njerëz me zgjedhjet lira. Me zgjedhjet lira pra të garantojmë të garantojmë mekanizmat që ta mundim. E Rama nuk garanton zgjedhjet lira. Rama po ishte Rama kryeminist, nuk garanton zgjedhjet lira. Ore Shqipëria, Shqipëria është e mbajt. Rama Shqipëria është e mbajt. Nuk fiton dot, nuk fiton dot Sali Berisha në Shqipëri. Shqipëria është e mbajt. Voton majtas. Edhe kur ka fituar në 2005. Ore Shqipëria nuk voton majtas, Shqipëria është e mbajt për 10. Teknologjisë elektorale. Kjo është ideja juaj, që Shqipëria është e majt, janë dele dhe votojnë juve gjithmonë. Një nga ato votojnë juve gjithmonë edhe kur i vidhni, edhe kur i vrisni, edhe kur i përdhunoni, se të tëra po ua bëni me këto institucione, keni gjysmën e parlamentit në burg, gjysmën kryetar bashkie në burg, keni drejtora dhe ju thoni prapë na votoni se janë të majt ata dhe janë budallënj. Ndryshimi mes PD-s edhe PS-s dhe midis Sali Berishës dhe udhëheqësave të Partisë Socialiste. PD-ja dhe Sali Berisha janë përpjekur gjithë jetën për t'i bërë njerëzit që të kenë frikën për i tyre. Partia Socialiste është kundërta, Petro. Është përpjekur që t'i bërë njerëzit që t'i duan. Kanë frikë dhe kanë frikë shqiptarët. Sot kanë frikë shqiptarët. Sot kanë frikë shqiptarët. Partia frikës është PD-ja. Sot kanë frikë shqiptarët. Gjithë administrata sot është Me gjithë se Zoti Çollaku foli për bashkim, ja si i përgjigjet Lulzim Basha thirrjes për bashkim. Me këtë nivel të mjerushëm ka rënd niveli i debatit politik. Së është asë debat politik, kjo është debat për karrike. Kjo është e qarë që ka qenë motivi, frymëzimi shumë prej tyre prej fillimit. Kjo është e arsyeja madhore e divorcit. Sepse ne këtë betejë se nisëm për karrike, e nisëm për një kaos e cila mishronte pritshmërit e qytetarëve shqiptarë, jo për riciklim, as për karrike të disa deputetëve, por për ndryshim. Vazhdon sindroma e karrikeve, sindroma do të përforcohet edhe më shumë, sepse ata që sot i thonë vetes Partia Demokratike përbën nga dy grupe, grupi parë është Sali Berisha me të tit, që e bën qartësisht të betejë për ta përdorur Partinë Demokratike si një bunker për të mbrojtur veten e vet, familjen e vet, tarafin e vet, nga spaku. Dhe grupi tjetër, e një grup njerëzish të cilët për karrike e nisën dhe për karrike e vazhdojnë, natën pasi vërshon whisky, ngren dolli për fundin biologjik dhe politik të Sali Berishës dhe në mendjen e tyre e shohin veten në radhë për suksesion, ditën bëjnë gjeste servilizmi për t'i, si më thënë, demonstruar besnikëri në funksion të karrikes. Se duan karriken tani, duan dhe karriken më pas. Pra këta janë njerëz që kanë humbur çdo sens lidhje. Të bësh fraksion i Sali Berishës do të thotë bësh fraksion i fraksionit Edi Ramës. Dhe kjo s'ka për të ndodhur kurrë. Zotë Çollaku, kjo në fakt ishte një përgjigje ndaj thirrjes suaj dhe interesante, një nga batutat leta vlerësojmë bashkën. Unë rallë herë vlerësoj se nuk bëndoj batut bukur, po kësa rallë batuta ishte shumë e bukur. Ti jesh fraksioni Berishës, do të thot ti jesh fraksioni fraksionit Ramës. Pra, për bashkën, Berisha është vetë fraksioni Ramës. Që do të thot, këtu ka një marveshet malë, thot,
Basha, ku përfituesi më i madh është Rama dhe Berisha ka atë pjesën e tij. E ndani këtë qendrim me të? Më le të sqaroj pozicionin tim në raport me çfarë ka ndodhur. Për 5 minuta shpresoj të mirëkuptimin e kolegëve. Unë nuk flas si njëri që e kam parë konfliktin PD nga balkoni. Unë kam qenë pjesë e këtij konflikti. Kam menduar, vepruar dhe sjell në qëllimin tim drejt. Por dikush mund të ketë opinion tjetër. Nuk po i kthejmë saj. Kam deklaruar dhe kam premtuar se do të respektoj çdo verdikt gjykate. Mendoja që të drejtën e jepte legitimitetin pjesës që mbrojta unë, nuk ndodhi, respektova vendimin e gjykatës, legjitim sot është statuti i themelimit, sot zyrtari i PD-s dhe kryetari i PD-s sot është Sali Berisha dhe kryesia që doli nga ai i themelimit. Ky është fakti, unë të gjej një dhe respektoj. Mbas asaj ndodhi një debat mbi orientimin e atij asaj pjese që ju e quani sot, në atë kohë e quani PD zyrtare, sot e quani Bashës, antike e quani si thuash. Se ku do të shkojmë mbas kësaj situate, si do të veprohet mbas kësaj situate. Kam qenë prerë, pavarësisht edhe me kolegë, ish kolegë apo edhe me miq, nuk e di nëse janë akoma miqtë mi, kam qenë i prerë dhe kam refuzuar krimin e çdo lloj subjekti tjetër jashtë siglës Partisë Demokratike. Po. Kam kërkuar që ne të jemi pjesë e Partisë Demokratike, të jemi pjesë e saj duke mbrojtur ato parime apo të betej idesh që kemi bërë dhe dje. Sigurisht, fakti se Sali Berisha kishte mori shumicën e mbështetjes së demokratëve, ishte fakt dhe duhet pranuar, por po ashtu duhet pranuar që Partia Demokratike, pavarësisht pjesëve, u nda gjatë këtij periudhe konflikti. Po. Dhe që kjo të mos shkaktoj një katastrofë elektorale, kam qenë i prerë dhe jam i prerë dhe i bindur dhe kam refuzuar çdo ofertë apo kërkesë për të krijuar subjekte të tjera. Sigurisht në rast se do të na kishte ardhur ne në këtë krah e drejta legjitime për vajsimit, kolegët e mi e dinë që kemi milituar, unë e kam diskutuar disa herë në kryesinë tonë, kam thënë shikoj, ne mund marrim vulën, po partia është e ndarë. Prandaj, kur të marrim vullën, duhet përgatisim një projekt bashkimi të partisë, sepse në zgjedhje, Rama nuk e mundim dot të ndarë, pavarësisht se mund të kemi vullën dorë. Po. Kjo situatë ndroi. Sot është përgjegjësia detyra e Zotit Berisha që të bëj bashkimin. Që të ofroj një projekt bashkimi. Po. Dhe duhet ta them, unë e kam kërkuar disa herë, edhe privatisht me kolegët e mi, por dhe publikisht. Unë mendoj në media kam parë, Luani mund ta konfirmojë, në rast se ka kaluar apo jo, një udhëzim i sekretarit të përgjegjës Zotit Noka, ku trajton pikërisht pjesën e bashkimit të strukturave paralele të strukturave po. Strukturave vetëm brenda PD-s, po edhe opozitën e madhe. Unë pash dokumentin, e pash nga mediat. Nuk e di nëse ka kaluar i tillë apo ka ndryshime, Luani mund ta konfirmojë. Po i tillë është një. Në vlerësimin tim, ai është një projekt i mirë. Mbase jo perfekt, por në situatën ku ndodhemi, në situatën emergjente dhe në masa provizore që duhet, më duket një projekt i mirë. Pra e drejta që antarët e kryesive të partisë ishte zyrtare dje, të kooptohen në çdo degë me të drejtat barabarta me kryesitë e zgjedhura të rithemelimit, mendoj që është një hap shumë i mirë, bën që çdo demokrat të akomodohet me dinjitet brenda procesit, brenda unifikimit të partisë. Ky ishte varianti i parë. Varianti i dytë që unë propozova publikisht dhe një ndër përgjigjet e Zotit Basha mbas e ka qenë kjo. Varianti i dytë ishte me fraksion. Dhe në rastin që sepse varianti që propozojnë Zoti Noka sot është varianti i unifikimi, kooptim en blok, gjithë me drejtat barabarta. Dhe është e mirë po ja them. Varianti i dytë do të ishte që edhe në rast se nuk do të kishte vullnet apo dëshirë për kooptim me drejtat barabarta, në bazë të statutit të Partisë Demokratike, ishi i themelimi i dia dhe zyrtare sot, ka një garanci statutore ku me 10% firmave të deputetëve, që i bie 15 duke luan në 7 deputet, në 7 deputet, mund të regjistrohet një fraksion politik dhe programor brenda Partisë Demokratike. Dhe kryesia sot, sa shëndari kryesisë, mbasi paraqitet një kërkesë nga 7 deputet, nuk mundet më as ta refuzoj, apo të pranoj. Në mënyrë automatike, fraksioni pranoj dhe njëhet. Dhe është detyruar çdo strukturë e partisë të njohë fraksionin dhe të garantoj përfaqësimin qoftë në nivel organizativ partisë, qoftë në nivel elektoral.
si mas të fundit, si mundësi të fundit për mos ta thërmuar partinë, sepse kam dëgjuar që ne na ndajnë parimet, na ndajnë ide të ndryshme dhe ka dhe parime të ndryshme që na ndajnë, qëndrime të ndryshme që na ndajnë, një për këto është ajo e SPAK-ut për shembull, unë nuk do të isha në favor të një goditje të SPAK-ut nga Partia Demokratike, sepse interesi jonë është të funksionoj SPAK-u, të dagodas më shumë dhe qeveri. Tu duhet jemi pak të qartë. Nuk ka goditje të SPAK-ut. Të lutem, të lutem. Absolutisht, po ka kritika, ka kritika të forta ndaj prokurorëve të SPAK-ut, ndaj SPAK-ut, nga drejtuesit të SPAK-ut, janë të drejta. Po mos ta devijojmë tjetër. E mendojmë diçka ndryshe. Pra, po thoja që edhe pse mund ta mendojmë ndryshe, apo kundër, në bazë fraksionit Statuti i Partisë Demokratike garanton që edhe unë që them mos sulmojmë SPAK-un, dhe Luani i thot prit se kemi ca paqërsi për SPAK-un, të funksionojnë të dy bashkë dhe të shkojnë të kërkojnë votat në emër Partisë Demokratike. Duhen vetëm 7 firma dhe votat. Zoti Çollaku, jo, dhe unë kam deklaruar po sot. Po, më lërë ta bëj pyetjen tani. Po ta mbarojmë vëlla që do të. Po vajte 5 minuta që qendrimin e. Pyetja drejt për Allahun, po pozicionin ta bëj. Po pra, o Denis nuk po vi ta të bëj gazetari. Po ta kuat më. E sqarove pra, po. Dhe sot u kam kërkuar qoftë Zotit Basho, qoftë miku tim Gelejdi, qoftë të tjerëve, bëni 6 veta, firmën e 7 e garantoj unë, shkojmë, regjistrojmë një fraksion Partinë Demokratike. Unë jam për bashkimin e strukturës. Por dhe në rast se refuzojnë bashkimin, si fraksion, ti mund të funksionosh brenda PD-s, mund të mbrosh edhe të tyja, e tyre, mund të sfidosh drejtuesin. Jam dakord me ti. Dhe ti mund të shkosh si PD, gjithashtu në zgjedhje. Ta bëj pyetjen se i ke thënë Bashës një gjë konkrete. Shko, eviton soptimin elektoral të Partisë Demokratike. Jam dakord. Bashës i ke thënë, shko futu si fraksion te partia Partia Demokratike, dakord? Dhe ta dha përgjigjen, unë nuk mund të shkoj te fraksionit Ramës. Është kjo është një përgjigje emocionale? Pra, sipas jush PD-ja nuk është fraksioni Ramës. PD-ja nuk është fraksion i Ramës. Pse pyet kjo? Alternativa e vetme. Ashtu është shefa ai thot bashkëpunëtori më i madh i Ramës është Berisha thot. Nuk e ka me gjithmonë. Nuk ka me këto fjalë. Po. Ajo është përgjigje emocionale. Po. Aty flet njeriu. Ke diçka për të thënë? I ngarkuar, e kam thënë më tjetër sot, aty flet njeriu i ngarkuar emocionalisht nga një konflikt 3 vjeçar, përplasje është bërë, fjalë ka thënë ai, fjalë ka marrë, shkërcnuar ka bërë. Aty flet njeriu, aty nuk flet lideri. Lideri edhe Berisha mund jetë emocionalisht shumë i ngarkuar me Lulzim Bashën, me në tjerët, shumë. Shumë sepse mund t'i duket se diku e kemi prekur, cënuar, fyer, mbas edhe ka ndodhur kjo gjë. Por nuk si njeri e kisha mirë kuptuar, thoshte për jashtë gjithë. Dhe Lulzim Bashën si njeri mirë kuptuar, thoshte unë kur me të. Por si lider jo. Okay. Se lideri ka detyrën ta tejkaloj veten në këto momente. Ka drejt Basha që thotë. Se nuk luhet fati Bashës, tu luhet fati PD-s. Është fraksioni Ramës. Ajo që PD-s. Ajo që drejton Berisha për të dhënë përgjigjen fraksionit. PD-ja është e vetmja mundësi që të sfidoj dhe të rrëzoj këtë majorancë. Përveç PD-s është e pamundur që paktën për 10 vjet të tjera kjo majorancë dhe pushteti i Ramës të preket. Pas 10 vjetësh është vërtet. Po. Mirë, PD-ja nuk është fraksion i fraksionit të Ramës, kjo është, më thënë, i theti ja vlerësove si batut, po unë nuk e marra si batut. Jo, si batut është e bukur. Nga mamë, kërë ka bukurin, mërë, kërë ka bukurin. Shumë shqimtare, po lere, tani mësë janë ngrejë stekën kosë. Po. Sepse a e ka dhe stekën e shkurëtër. Po. Mësë mërë me atë histori. Oke. Ajo të cilën, dhe më thënë, në gjithë të komenti që bëri Kreshniku. Parimisht, Kreshnik, nuk po duat të heq pika po presja të të kaj, po parimisht, sepse realisht në praktik, ajo që ti thua, për mendimin tim është si të zgjohesh në një ëndër e bukur. Edhe ndodh. Pse jo më bërë? Po mirë, më ta shpjegoj. Pse jo? Unë duhet ta besoj më që është ashtu. E para një herë në lidhje me atë urdhëresin që ka nxjerr zoti Noka. Parimisht prapo tema shumë e mirë. Po nga ana tjetër, për aq sa e njohun bazën, dhe ma beso që e njoh, për aq sa e njoh, po them, shikoni, problemi nuk ka qenë baza në Partinë Demokratike më. Ore u zut juve atje, që u zut këta këte poshë. Është e vërtet. Që kam pas më këta probleme fare, këta s'popinin kafe me një tjetërin, se juve shashit ati lartë e se lija. Pikrisht. Oke, që do të thot, po u përqafuat prap ju të se lija, këta këtu takojnë për ditë mo. Këta ta jetojnë brenda një rethi shoqërora, aqë të ngusht. Do mandalosh, vetëm një minut, se pyetur pozicionin tim. Unë kam dëmërkuar të nuk dal nga Partia Demokratike. Nuk kam shkuar ende në mbledhjet e grupit apo në Këshillin Kombëtar në strukturat. Dhe po e them publikisht këtu. Pse po e vënoj? Sepse dua, nuk kam mandat nga askush, nuk përfaqësoj askën, përveç se bindjen time. Por jam deputet i kësaj partie, me votat e këtyre njerëzve, dhe dua t'ia plotësoj vetes këtë të shërim të ndërgjegjes.
Më kënaqi shumë udhëzimi që kanë nxjerrë sot këta, në rast se e respektojnë, sepse në letër ishte mirë, po ajo do vullnet respektohet poshtë, dhe po e them publikisht aty, do e monitoroj të paktën në pjesën e strukturave që njohë në disa deg. Informacionet e mia kam që është mirë pritur. Në rast se funksionon dhe njerëzit bashkojnë me dignitetin e tyre, unë do t'i bashkojmë dhe organizativisht mbledhjeve të formatit, do të normalizojmë marrëdhënien me grupin dhe me strukturën tjetër. Pra është etike se çfarë bën baza jon. Po më themelin, po thelbi se çfarë ndodhi ta thash unë. Po çka kam gabim? Po çka kam gabim? Po merreni me gjën që ka më pak rëndësi, jo se baza ka më pak rëndësi. Po duro më një sekond ta them. Po sa po të thash, problemi në PD nuk ka qenë baza. Kush problemi? Ti po mund, po duro më, është tani. Duro një sekond më burr. Problemi nuk ka qenë baza, sepse ata të thashë dhe një tjetër, nuk u zunë ndër veti, po u zunë për shkakun tuaj. Po. Dhe ata nuk e kanë problemi fare që prapë nesër pas nesër, nuk kanë nevojë ata as për kulturë udhëzimin tuaj. Ata kanë nevojë, më dëgjoj më një sekondë. Po, për ta përfundoj ti Leonard. Po përfundoje pra. Ka ke gabim ore, se unë me Luanin një kafe pija në parlament. Pa ka mundësi të përfundoj atë po do të thonë një ndërtesë të dishin kuptuar të burr. Po çmim ata marr si hipotezë atë. Të lutem, për çfarë ka nevojë? Ndodhte që në 11 në 12 qershor. Po mi s'ka nevojë. Do lutem më burr, në 12 qershor Berisha shkon të takonte Basën apo Anasjelltës. Jepni dorën njëri tjetrit, nuk ka ndodhur asgjë Partinë Demokratike. Do ishte shesh me lule gjithandaj. Jo. Aho, ma ty tani po jo pra tani po tani. Po po them që nuk e them pra. Tjetër. E para një nuk do ky. Po jo mos thua jo. Po ta marr me bazën. Po dëgjoj më na, po jo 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 mos më thuaj. Se me strukturën e unë po tani sot dëgjova tani se s'ka kuptim ky muhabet. Po konflikti është bër më personal se ç'e bëmë në qendër. Ky që gabimi që bëm. Se unë me këtë burrë pije një kafe në parlament. Ata poshtë u sotu në njëri tjetrin atje prej nesh. Ti e pin kafen me atë po pra me këtë zgjeshë prapë po burr, se këtë gjë ka ndodhur që ju pini kafe në parlament dhe ku dilin në media shashi me libër shpije. Se këtu kemi 4 vjetë të burë, anisa në cmende. Po të themë një tjetër. Përfundoj se së është kjo tema. Së është kjo tema. E dyta, kjo është populizm kotë. Kjo është përpunën e fraksionit. Po, më është një mirë fraksioni. Po, fraksioni ka sens në një vend demokratik me partit politike demokratike. Jo në Shqipëri. E si bëhet partia politike demokratike? I ku, baroj. Do më garanto ka mua Krishniku. Ja, kjo është muhabet kafe. Kjo është muhabet kafe. Do të ndje keq që ul niveli. Do isha fraksion Krishniku. Kjo është muhabet kafe. O zotëri. Krishniku mua do më jepte tagra. Kjo është muhabet kafe. Pozicionin që mua më takon çon si deputet. E ka në letër më të shkruar. Kjo është muhabet kafe. Mbi mos e ban e banalizon korruptive të mazhorës. Se banalizon koma. Mbi mbetje. Se banalizon koma. Është populizëm kafe e gjithë. Apo Lambeko. Do do futesh infraksion, unë e kam të garantuar që s'ishin as deputet. Nuk i vinte as ligu. Zoti Koçi. Po ka, po se një po çfarë të lutem. Pse po populizëm kot? Duke marr nuk ka mundësi të mos ta vënë në listë, ka lexoj statutin se je jurist. Si a ke lexuar? Ta thash garanton në letër është perfekt. E ke gabim. Në realitet nuk ka ndodhur. E ke gabim, po do them. E ke gabim. Sepse ky mentalitet kafesh bllokon ata që thonë jo se nuk respektoj, nuk ka të drejtë ai të refuzoj fraksionin. Në rast se unë shkoj nesër me 7 firma të votosh. Nuk ka të drejtë more. Se e ka detyrim statutor. Po ky është primitivitet të burr. Ha se këtu zbohet. Ha se ne jemi kështu. Askush se provon. Do të thotë asgjë zbohet. Ta provojmë more një herë. Zoti, zoti Koçi, do të marr spundon nga batuta e bashës. Është sot se ju e njifni jeni ndër socialistët e pakt që njifni shumë mirë Sali Berishën. Është sot PD-ja e tij më e brisht se sa ju keni qenë. Ora pse pyet Petron ti për mbetjet toksike dhe pranimet e Durrësit? Se Petron do të bëhet përgjigjet. E ka sjell Petron këtu në bën emision për Partinë Demokratike për të bën analizë Partisë Demokratike. Jo, un po ta dija nuk të vija në emision. Që të jepesh të drejtim emisionit, që të bësh analizë Partinë Demokratike, veprimet e Partisë Demokratike, po bëjmë analizën e me kryeministarin politik. Po, Petrua duhet të japë llogari këtu për gjithë korrupsionin e mazhorancës, pavarësisht se nuk është në qeveri. Po e kam dhe dhe bëj një herë një emision të tillë që të ndiqesh, që të ndiqesh nga gjithë elektorati. Bëj pyetjen vet. Bëj pyetjen zot Koçi. Bëj pyetje, çfarë shqetësimi ke për mazhorancën? Ka bërë një pyetje. Çmendim ka Petrua, çmendim ka Petrua për anijet që kanë ikur nga Durrësi me mbetje toksike dhe janë në mes të detit. Ka bërë një pyetje. Problemi më i madh janë mbetjet toksike politike që janë në Shqipëri. Dhe jo sa ministra non grata kanë gjatë. Nuk e di fare. Si sa ministra non grata keni gjatë? Ke informacion për këtë? Po. Unë s'kam nga dhe, nuk jam unë që shpallë ministra... Ke informacion apo s'ke që i keni gati?
Nuk ka informacion. Nuk ka informacion. Më pyete për një qënje toksike politike. Dy janë gati. Dy janë gati. Po, janë gati. Do t'i thua shemë. Do t'i shpalur. Do t'i thënë. Pyetja është kjo. Duke njërë, sepse duke marrë spundin që tha Basha që unë spund shkojt e Berisha sa i është fraksion i Ramës. Pra, do të thotë që si pas Basha, Berisha sot është aq vulnerabër dhe aq i brish sa është bërë në i farmënyre vegle Ramës. Duke njërë Berishën doktorë në këto 30 vite, ka mundësi kjo apo është spekulimi Bashës? Shiko, që pësoja tjetë ka që fuqishme sot? Gjithë historia e kove të fundit ka qënë ndër akuza mes dy palve. Për të akuzuar Bashën si bashkëpunëtor të Ramës, Basha Berishën si bashkëpunëtor të Ramës. Do më nështë, për mua është një karte, ndofta ndikon brënda radhët Partisë Demokratikë, për nuk e di, nuk është se jam brënda saj që ta... Më duke si një retorik nga këto të konsumuarët. Por a është Berisha në i pozitë të brisht? Pa diskutim. Për kësë do të thotë që është fraksion i dikujt. Pa diskutim, është në i pozitë shumë të dobet, edhe mendoj që Berisha në vetë vete nuk ka objektiv pushtetit. Berisha ka problemin e vetë. Objektivi ti është që të shpëtoj nga rrethanat. Pra nuk është maj Berishi dikushëm kur negocion të me ju fiton të aji gjithmonë. Se kjo, këtu e kisha pytin. Në vitet 90 dhe 2000, shpesher negociatat i fiton të doktori. E ka tërguar këtë me nanon, ku ndryshoj gjitha komisionet. A i ka qënë 13-ën që nuk fiton më. Oke, kjo ishte, kyshe se nësi pytin, zoti Baci, dhe nuk ka lidhje vetë me pëdën. Publicitet dhe rikëthejme e pjesën e fundit. Rikthehemi sërish në pjesën e fundit e emisionit, ajo që farë ka ndodhë në parlament duket se Partia Demokratike ka në fokus të sulmit një tjetër deputet socialist, është Vullnet Sina, dhe kërkohën edhe për këtë, ashtu si që ka bërë për deputetin Olta Gjaçka, por këtu socialistët duket se ka një tjetër qasje, do t'i drejtohen gjukatës Komisionit Venecijës më falin, dhe mesa duket qështja do të zvaritet edhe për disa muaj, ndërko, le të ndjekim se qëfar ka ndodhë sot në Komision e Mandateve pikërisht për deputetin Vullnet Sina. Mes debateve të ashpra është zhvilluar mbledhja e këshillit të mandateve dhe imunitetit, ku shqyrtua kërkesa e opozitës për të dërguar në kushtetuese mandatin e deputetit socialist Vullnet Sina. Feroni njëri tjetrit... Edhe biznesim është donator në bugjetin e shtetit. Po, e zoti Sina e Vioni, me qëtësi u lutëm. Kërkesa u bën nga 14 deputetë të Partisë Demokratike, me argumentin se deputeti ka përfituar para nga fondet publike përmes shërbimeve që u ka ofruar institucioneve shtetërore me rrjetin e supermarketeve në pronësi të tij. Rezulton që nga 9 kompani që janë në pronësi të deputetit Sinaj, 5 prej tyre kanë si aksioner të drejtë për drejtë deputetin, dhe 4 të tjera kanë si aksioner të tyre një kompani që është 100% në pronësi të deputetit Sinaj, ka përfituar në përmjet 9 kompanive të ti të ardhura nga bugjeti shtetit në një shumë totale prej rreth 37 milion lek, në kundërshtim me ndalimin e parashikuar në nenin 70.3 e kushtetutës, ku theksohet se deputetët nuk mund të kryen as një vëmëndari fitim prurse që buron nga pasuria e shtetit ose pushtetit vendor. I pranishëm personalisht në mbledhjen e këshillit mandateve, deputeti socialist Vullnet Sinaj mohoi kategorikisht pretendimet e opozitës, duke kujtuar donacionet si biznesmen që nga 100.000 euro për tërmetin e deri tek dhurimi i rrogës së tij si deputet. Nga e gjithë kjo farse madhe që është mbarsur, 36 milion e 700.000 lek, 32 milion nga këto janë rimbursime të tatim fitimit dhe të TVSH-s nga disa bizneset të mbyllura. Pra ka të ndisjet aji problemi ytë që ke ngritur këtu për 4 milion lek të vjetra. Dhe rogën time të deputetit nuk më ka shkuar që ta merja për veten time, por e kam bërë donacion për njerëzit në nevoj. Po më vinë keqë për zotin Bardhi që është lodhur kaq shumë për të marrë këto informacione nga thesari. Si nuk e gjete, zotin Bardhi, 100 milion lek të mija të dhënë nga llogaria ime personale për bugjetin e shtetit në situatën e tërmetit në Shqipëri. Mbledhja e këshillit të mandateve dhe rregullores u shtyn me kërkesë të vetë deputetit Vullnet Sinaj, i cili mori më shumë kohë për të hartuar një raport së bashku me avokatët për ta paraqitur në mbledhjen e ardhshme.
Do të kohë që ta nisi me ju, kanë të drejtë demokratët në rastin e vullnetësinës? Apo për këtë ende jeni paqartë si grupa elektorale? Në të dyja rastet nuk kanë të drejtë. Edhe në rastin e zonjës Gjaçka, sepse mandati i deputetit është personal, nuk është familjar. Gjithë do thotë dhe konflikti i interesit duhet jetë personal dhe jo familjar. Flasë për rastin e zonjës Gjaçka. Dhe pavarësisht se çfarë kërkon gjykata kushtetuese, e cila prapë është një problematik më vetes, sepse urdhron kuvendin që të votojë si çdo gjykatë. Të votojë për t'ia çuar çështjen gjykatës kushtetuese, që do të thotë urdhron votën e çdo deputeti. Po. Që do të thotë nëse një deputet voton kundër, do duhet të dënohet apo jo? Ja? Është ky, domo ky është një absurd. Vet Gjaçka mund të votojë kundër për shkak. Është një nonsens juridik. Nonsens, po që... Po gjithësi ka të bëjmë atë njërë që konflikt interes duhet jetë personal, jo familjar. Okay. Dhe kjo çështje nuk është një çështje penale. Qasja e PD-s, ka qenë një qasje që e konsideron edhe në publik si një çështje penale. Sikur çështje imuniteti dhe jo çështje mandati. Çështje mandati është një çështje e ftohtë. Pra, ti mund mos jesh fare fajtor, por ta zëm një në një konflikt interesi dhe okay. Dhe mund se lejon kushtetuta që ti dhe pa dashur mund të kesh përfituar nga buxheti i shtetit. Do të thonë nuk të lejon në momentin që zgjidhesh deputet, që dhe roje ti jesh objekti, por në shtet nuk lejohet. Sepse kur është bërë kushtetuta, parlamenti mblidhej më njëherë mbasi bëshin zgjedhjet. Nuk është më kjo që ta zëm zgjedhjet bëhen në prill, parlamenti bëhet në shtator, po. Në shtator. Flas për periudhën kur ti quhesh deputet i zgjedhur pse ke filluar ushtrimin e mandatit. Përsa i përket çështjes zoti, unë nuk e di anën, po themi teknike, di këtë që të them. Qëndrimi i PS-së është nga njerëzit më me integritet që unë njoh unë. Është një njeri shumë pozitiv, i përkushtuar për komunitetin, me ka sakrifikuar besojnë dhe financiarisht për çështje njerëzish cilët janë në pozita të vështira. Dhe mendoj që është sërish një ndërmarje me natyrë politike për të goditur një njeri cili gëzon reputacion të plotë. Dua të kujtoj edhe një gjë që sido që të vejë. Po mirë, opozita këtë detyrë ka, apo pa një sado të qoftë një shkarje këmbe është drejtë saj, ëh? Për këtë duhet të kuptohet një gjë që edhe sikur dikujt i hiqet mandati, po. Kjo do thotë që nuk kandidon në zgjedhje. Pra të dy mund të kandidojnë. Duket sikur një luftë për 5 muaj zoti Baçi. Shiko. Të dy deputetët e Partisë Socialiste nuk kanë shumë gjashmëri me njëri tjetrin. Duhen ndarë pak. Ndryshe është rasti zotit Sinaj, për hirtë së vërtetës. Duhet të thënë që nuk akuzohet penalisht. Është ajo dhe unë bashkohem me atë që dëgjova nga zotit Sinaj, që si deputet nuk mund të kontrolon të gjithë ato kompani që a i ka për shëmull që nuk e kanë ditur, po duhet vend të bëjë një blerje, zë duhet të fiton të nga jo kompani, se indirekt është konflikt interesit. Por është në shkeljet ligjit. Këtë ne duhet të themi. Kështu është bërë ligji, ndoshta duhet ndryshuar ligji. Kjo pastaj hap diskutim. Po në shkeljet ligjit është. Ta. Ka marë fonde nga shteti në një kohë ku a ishtë aksioner. Kompania ku është aksioner. Kështu e ka ligji. Ma dje, ju e thatë, ndoshta edhe me të drejtë që familjar të ti, po ja që ne jemi detyruar si deputet dhe juve, kur bëni deklarimin, aty deklaron edhe bashorten, edhe fëmijët, dhe këtë gjithë janë absolutisht të ndaluar që të kenë përfitimet të kësaj natyre. Janë të ndaluar. Pra, me këtë ligjë që kemi, zoti Sinaj... Jo, familjarët, jo... Pa, absolutisht, po, bashortja është, bashortja ka një firmë, ka një punë, në qoftë se do fitoj nga fondet e shtetit, absolutisht, unë prekem, direkt, edhe juve prekeni direkt. Dhe këtë duhet ta keni të jeni të sigurt, do me thënë, në këtë drejtim. Absolutisht, po, absolutisht, po. Në momentin që zgjidhet një deputet, qoftë, po themi kur është burr, bashortja është në punë, duhet të ikë nga puna e shtetit. Jo në punë, shteti përfiton. Më vjen keq, jo në punë se merr pagën e shtetit. Kur flasë për deputeti as pak shteti smen. Të marr tender, si kur zgjidhet deputeti, as pak shteti smen. Kush bashortja? Mund jo, jetë mësuese. Jo, vetë deputeti kur zgjidhet,
pa u bër, pa filluar ushtrim mandatit, duhet ta unë e kam lënë punën. Mirë, pra, tjetër gjë. Rezultati i zgjedhjeve ika nga zvonimi. Është tjetër gjë ajo, është tjetër gjë ajo për momentin se sa e shpall kandidat. Ne kemi tjetër diskutim. Por në terasin e zotit Sinaj, absolutisht dhe kjo është e vërtetë, kjo është një dhurus. Donator. Është një biznesmen donator, biznesmen i ndershëm, por është dhe kaq e vërtetë, kjo është një nga dhurusit më të mëdhenj të Partisë Socialiste për të mbledhur vota. Edhe këtë ju duhet ta thoni. Kjo është arsyeja që politikisht ju jeni në drejtë tuaj për ta goditur. Politikisht absolutisht që ne Partia Demokratike bën vota, ai është fitues votës. Bën detyrën e vet. Kur ka një shkelje të ligjit, absolutisht, okay. Ne nuk themi që është hajdut në këtë drejtim, por ka shkel ligjin. Mirë. Ka shkel ligja të tabela. Nëse ka shkelur ai ligjin, është shkelur ligji dhe veten e gjykatë kushtetuese. Pastaj gjykata do të gjykojë se është apo s'është në shkelje. Ndërsa rasti i zonjës Gjashka është krejt ndryshe dhe më vjen keq, nuk duhet të bashkangjiten. Dhe zonja Gjashka flasim për investime strategjike, për investor strategjik, për përfitime marramëndse të pasurive shumë të mëdha si shkak i prezencës së saj dhe i pozicionit saj politik, dhe këtu pastaj nuk mund të krahasosh të dy raste. Okej. Okay. Te rasti i zotit Sina, përshtypja ime nuk e njoh rastin, nuk do të bëj asnjë këllë komenti, po çudia ime nuk është pse opozita ka gjetur një problem dhe insiston. Çudia është se si PS-ja aq lehtësisht po e përcjell. Këtë përshtypje të jep. Atë përshtypje më. Ndërkohë, në ç'kuptim po e përcjell? Që po e mbroni thotë. Ka një fjalë tjetër. Po e pambrojtshme nuk mbrohet, ka një fart drejtë. Edhe një herë, këtu ata e dinë se shkelë ligj. Edhe një herë, këtu nuk është fjala që partit politike mbrojnë dikë ose sulmojnë dikë. Këtu është fjala që ti duhet të mbash një qëndrim korrekt. Lëre se kur ju ka interesuar keni kthy përmbys dhe ju komisionet e timore. Për Gjashkën keni 2 vjet Petroj që nuk po e dërgoni, që nuk e dërgoni nga fshetuese. Ne nuk kemi thënë, ne nuk kemi thënë që unë do votoj pro që do vej çështja Sina në gjykatë këtu. A keni 2 vjet që mbani zvarr. Dhe më vjen keq mos e mohoni. Jo, do të çështja Sina. Te rasti Sina. Po mohojmë, unë votoj pro. Se po sillet shumë respekt të procedurës. Në rasti Gjashka po tjera, që edhe njërë që ta kemi të qartë, nuk jam fare dakord, dhe unë s'do t'a bëja kur, atë që ka ndodhur me pronat ati e ku dy. Absolutit, nga pikpamja morale. Nga pikpamja e gjykimit kushtetus të konfliktit të interesit, është komplet qasje e gabuar. Të thash i parë që mandati është personal, individual, nuk është familjar. Konflikti interesit duhet jetë individual, jo familjar. Pra edhe sikur një bashkëshort apo bashkëshorte të kryejë një vepër penale, nuk të ikën mandati. Po. Duhet apo të fshihesh vet, të ikën imunitet. Do ta mbyllësh me një minutë se kam një minutë po të them. Te mandati i zonjës Gjashka, gafa, super gafa, në fakt është bërë nga gjykata kushtetuese dhe mos i biem kështu tani rrotull rreth për qark, kësaj historisë që i duhet si duhet Partia Socialiste, Partia Demokratike. Këto janë sofizma për mendimin tim, të cilat i kanë këta përshef për të kaluar radhën. Gafe madhe, gjykatës kushtetuese, pse e ka bërë, nuk di ta them, që i është kërkuar gjykatës kushtetuese të shprehet në lidhje me mandatin, a ka konflikt interesi apo jo, dhe gjykata kushtetuese kaq duhet bëj, sepse prandaj është gjykatë. Për të shprehur, jo ti kërkoj parlamentin më asnjë herë. Jo ti kërkuar deputetit, jam dakord me që ti do votosh se të them unë kështu të votosh. Kjo idiotizëm. Jam dakord me ty, këtu ka qenë një pa, ku diun. Tani pse e kam bërë? Mos kujdesje gjykatës kushtetuese ose një gafe sa është tjetër gjë. Tani ndërkohë mund të shpreh më shpejt gjykata kushtetuese. Mos më bëj të thash shumë për ta, sepse pastaj del më ndër. Atëherë, fol për këtë të fundit. Për zotin Sinaj. Po. Mund të jetë edhe një lloj xhelozie apo inati, por në të gjitha rastet ai si personalitet mund të jetë një personalitet shumë i mirë, një biznesmen shumë i nderuar, por edhe kur thotë domethënë që unë jam donator i madh, mos kujtoni se i bën donatime sepse ka zemrën e madhe më burr. I bën donacionit marrin ca vota të tjera. Leonard, do ta vazhdosh pyetjen e fundit. Por ju të katër, ju lutem, sot Eduard Zaloshnja nuk dua që ka nxjerrë një sondazh, ai bën shpesh herë çdo muaj bën nga një sondazh, e ka lash 5 minuta sepse e di që sondazhet gjithnjë krijojnë le të themi diskutime mes të ftuarëve, por është një lexim i momentit. Leonard, lexoje si e gjykon atë çfarë sondon Zaloshnja nëse do të votojë sot. Ju lutem regjia, është një tabelë, po. Socialistët do të merrin 51%, por një numër i vogël votash, bie rezervuar 740.000 vota. Partia Demokratike 425.000 vota, 29.3%. Partitë të tjera të vjetra, duke referuar Partisë Lirisë apo Partisë Tradicionale që ne jemi mësuar,
3.8% të Zaloshnja, 55.000 vota, ndërkohë partitë e reja, që tashmë dihen që përfaqësohen nga disa të rinj, 230.000 vota, 15.9%. Një lezim shumë shkurt i kësaj tabele. I bie që kësaj qeverisë nuk i bie numra, po vetë se i ngrije numrat. Jo, i ka rënë numrat, pra. Por i to tani ta lezojmë, mua si ta lezojmë me sytë tua, dakor, dakor, po. I ngrijen, sepse Partia Socialiste s'ka qenë asë edhe njëherë 51%. Edhe në 2017 ka qenë 28%, edhe në 2021 ka qenë 28%. Pavarësisht se përse përshka këta atyre mrekullive që kemi në kodin zgjedhor, me 28% ke 74 deputet. Ka 74 deputet. Ashtu, tani ti bjem këshu shkurt. E dyta, që ka rënë, pastaj ti thua në raport me votën, po ti nuk lexon dhe faktin, do më dhënë që ka rënë numri popullsisë. Po. Që do të thotë, do më thënë, që kur bje numër popullësisë, bje dhe votat... Lezoj si duash, është realiste apo jo? Kjo pami sot. Në më që realiste. Për më realiste tim, të thua sot, që Partia Socialiste nga 28% është 51%, pas 12 vite qeverisje... Oke. E di atë të në Nostradinit... O, Petro, një sekundë, aman. 73 deputet. Ama se me në zërëzishtë në mërë përpërqinë. Qolaku, pastaj... Ama përshonit që, ma se u di gjoba. Qolaku, qolaku, po. Êshtë një, po e këthek shumë humor fare, po ka thelbin. Është një bërselet e vjetër me Nostradinin. Shkon të dalin pazar dhe mbledhin sa fmi, e thonë, qa do në të sjellë nga pazari? I thotë, një bilbil. Po të tjetëri, një bilbil. Po të tjetëri, një bilbil. Po të tjetëri, a i nëzjerin 10 lekshë. Të që vje plekët? Na këtë 10 lekshën, në cili bilbil. Këthejt nga pazari në Nostradinin, kalamajt i thonë, ku është bilbili, ku është bilbili? Vedëm ati që kush e parët, i bi bilbilit. Që do thot? Që kush e parët... Ja, e more për gjyqje. Fiton sondajin. Kjo është gjithës si. Petro Koci? Shiko, unë mendoj që nuk duhet të talemi me sondajin. Jo, vetëm një gjyqje. Serios, nuk është se gjyqje jo. Êshtë një sondajin që a i ka publikuar të lutëm. A i ka publikuar në media. Nuk është se kemi dhe në parët Zaloshnjës, se për ta të saksuar të. Tani, qovë Zaloshnja, sajrë kanë qenë pragjet e fushatave dhe të zgjedhjeve, se si kanë rezultuar në bas zgjedhjeve. Do më thënë, atërën ne mund t'jami një gjykim të themi, shiko se ky apo aji bëjnë loj dhe nuk bazohen të ke vërteta dhe të sondazhi dhe preferencat e qytetarëve. Kështu që... Shiko, Zaloshnja është një njeri, personalisht, unë kam respekt për të. Mos e gjyko Zaloshnja... Por Zaloshnja është një njeri i rreshtuar politikisht. Oke, më thua e dëkort, nuk më pini të dhënat kaqë. Nuk mund është të referosh sondajit politike. Si ato zemër është në shkruar masë. Partit politike bëjë sondajë. Si u dalin sondajët sot? Jo, jo, partia politike bëjë sondajë se i bëjë për vete. Në qovë se ajo partit bëjë në ca sondajë, do që të simuloj vetë vete në kotë, zë më kësh budalallë. Sondajët tua, janë në gjashë më një sondajë. Jo, ka në strategji demotivimi. Se kjo është të gjithë hollë dhe motivimi. Do më thëmë, bëni që atë doni, sa i është 720.000 vota dhe përse ka gjusë në gjeverisë pak. Opozita, normale që përqindja e preferencave do jetë më e madhe për Partinë Socialiste. Jo, po, Denis, në 2023, Partia Demokratike me kandidat për balë e vetë Partisë Demokratike zyrtare, morëm 600.000 vota. 15.000 vota. Zaloshnja, juaj, e nëzirë, 425.000 vota. Ajo Barsoleta, me Nastradinin ishte kupti plote shumë. Zodhi Baci, gjithësësi ne do t'jemi këtu... Opozita vazhdojnë me Nastradinin. Oke, do t'jemi këtu për të parë se si do t'jenë zhvillimet edhe javën tjerët, shohem se që do nësjedhë parlamenti, gjithësësi ishte një biset shumë e këndshme, edhe një vlerësoj tre deputetet, edhe për faktin se janë ndër të paktet, janë në listën e 20 deputetet të cilët janë shumë aktiv në parlament, imaginoni pjesë atjetë, 120 deputetet që po thuaj se, ose një pjesë e mirë, nuk flasin fare dhe është për tarë lukeqë se paguen nga taksat e qytetarëve dhe shkojnë aty vetëm për të ngritur kartonin që u diktojnë kryetarët. Natën e mirë dhe mirë u pafshim.